Jam shumë e lumtur që shihemi bashkë çdo të premte në këtë spektakël kushtuar tërësisht stilit. Jam falënderuese dhe shumë mirënjohëse për të gjitha komentet tuaja. Ne ju garantojmë edhe sonte një mbrëmje fantastike. Vajzat e kanë marrë seriozisht paraqitjen e tyre, eliminimet kanë filluar, gara po bëhet tashmë e fort, edhe pse jemi vetëm në natën e tretë. Vajzat kanë krijuar dhe ato grupet e fansave që mezi presin të dinë me siguri se cila do të jetë tema për natën e sotme. Sonte do të jetë mbrëmja e dekadave të modës. Do të shohim se si ka evoluar moda nga viti 1920 deri tek viti 2000. Do të shohim se si ka evoluar moda pikërisht nga gjitha konkurrentet tona. Mos harroni gjithashtu të na ndiqni në rrjetet sociale në Star Star Show për të rejat më të fundit dhe për të bërë pjesë e spektaklit më të madh të stilit. Unë jam shumë e lumtur që pas pak do të ngjitet në skenë dhe një antar special i juris që me zipres që ta shihni, kështu që le të filloj spektakli me njerë. Në të anisim me antarin e parë të juris që tash më ju e njihni, me shumë duar të rukitje pres Niko Komani. Dukesh më i bukur se kur sonte. Sot më kujtova veten time në adoleshencë që vishesha kështu dhe pse jo thash të bëjmë një throwback. Je kurioz të shohësh vajzat sonte? Jam tepër kurioz duke ditur se sot janë dekadat të gjitha bashk. Dekadat e modës. Niko Komani, të ftoj të ulesh dhe të zësh vend. Do të vazhdojmë me antaren e dytë të juris. Unë e mirëpres gjithashtu me shumë duart rokitje, Miranda Dupi. Do doja shumë që të përqafoja në këto momente, je bërë një yll i vërtet sonte. Po përqafojemi, Mikara, përqafojemi. Je kurioze të shohësh antarin e special të juris? Ja, vërtet, se nuk e njoh. Ashtu si ti, nuk e njoh. Duam ta shohim apo jo? Kështu që është momenti i tëftuarit special të mbrëmjes, juris sonte të nderuar do t'i bashkohet me kënaqësi një emër i njohur i stilit. Ai është shumë i njohur në Itali në fakt, mes botës digjitale, botës televizionit, me publikime të famshme në revista të ndryshme, siç është Vogue, Grazia, GQ. Ai është dhe një emër shumë i njohur për sa i përket stilistëve të mëdhenj të botës së modës. Për herë të parë në Shqipëri, e ftoj me shumë duart rokitje Roberto De Rosa. Siamo davvero onorati di averti qui stasera in questa trasmissione. Grazie mille, buonasera Albania. Jemi shumë të nderuar që të kemi sonte këtu në spektaklin Star Star Show. Jam shumë kurioze të di prej teje nëse në backstage ke parë ndonjë nga vajzat, ke pikasur ndonjë të preferuarën tënde. Qual è la tua preferita? Non posso ancora svelare molto, ma ci sono alcune ragazze molto interessanti. Per questa vajza è gjeta shumë interessante dhe do zbulim bashk. Però ci divertiremo. Mi piaci tanto Roberto. Come è stata la tua prima volta a Tirana? Si ka qenë rajote e parë në Tiranë? È la mia prima volta a Tirana, la prima volta in Albania. Non mi aspettavo così tanta accoglienza. Në Tiranë nuk e prisja këtë me përdi, është shumë bukur, është një popull shumë bukur, një qytet shumë jetik, shumë persona interesantë, më keni befasuar. Come sarà la prima puntata di Style Star Show? Come te l'aspetti? Si, çfarë pritmërisht? Unë pres pak konkurencë. Gratë mille, faleminderit shumë Roberto, të ftoj të zësh vend, sepse tani është një tjetër moment shumë i rëndësishëm, është momenti i atyre, i protagonisteve të vërteta të këtij spektakli. Do t'i shohim tani në sfilatën e tyre të parë, të gjitha së bashku, mirëpresim konkurentët.
Kam filluar edhe pse jemi thjesht në mbrëmjen e tretë, ka konkurente të cilat janë të kënaqura nga votimet, ka dhe të tjera vajza që nuk janë as pak të kënaqura nga pikët e secilës për jush edhe nga pikët e juris. Por dua ta diskutoj këtë gjë dhe dua të ndalem pak me ju, por përpara do të shohim pak disa nga momentet më pikante që kanë ndodhur javën e kaluar. Ndjekini një sekond. E ke parë herën në njërë që më falë të për pytje. E kam parë. Gjesa vë darë. Qarë për të zënë me ne, për të zënë me konkurentët. Kështë Elvana do thoshe që që unë kjo? Që unë kjo? Po flatë krejtë kohë. Ajo është aqë tuna, sa që është si një kopje tuna. Supozoj që kur të më shofi mua sot, të thonë që kjo është Ilori. Këto janë si tuta mi njërë njëherë. Unë mëra një vendim dhe misionin do të lë. Nuk mundem do të që të lejoj të bëj kaq shumë për një emision dhe mos marr atë që e meritoj. Në momentin e parë që ju uleni në ato karrike, jeni të gjitha të barabarta. Po. Kështu që këto pretendime janë të tepërta. Momentet më pikante që ndoqëm gjatë javës së kaluar. Kishte disa le të themi dhe disa momente janë komentuar shumë edhe në rrjetet sociale. Nuk e di për juve cili ka qenë ndonjë moment që e keni veçuar më shumë nga pjesa tjetër e asaj çfarë ndodhi në natën e dytë të Style Star. Ndonjëra nga ju do të komentoj? Alda, po shoh që po. Është bërë gati të thotë diçka. Atëherë, doja të thoja, në lidhje me largimin e Rinës, ishte pak i nxituar, të jemi të sinqertë, si për atë, si për lidhje me gjykimet edhe gjitha. E para punës, që momentin që neve kemi marrë pjesë në audicione, e dim shumë mirë që këtu është një konkurs. Dhe në momentin që ti hynë në një konkurs, kuptohet shumë mirë që aty do gjykosh ose do lavdërohesh. Kjo në bazë të asaj që aty sjell, në bazë të temës dhe gjitha me radhë. Dhe ti nuk mund është kur ti krijosh gjitha këto mendime me, vetëm me dy net. Do më thënë natë e dytë. Të paktën deri
natë e 3 deri te 5 mund të krijosh një mendim të tërë për gjithë emisionin, si për jurin, si për vajzat. Ada, për publikun që po na ndjek, që ndoshta nuk e ka kuptuar dhe aq mirë situatën, javën e kaluar Rina pati një moment hezitimi për sa i përket pikëve të vajzave, gjithashtu dhe pikëve të juris. Dhe nuk u përmbajt dot, gjatë gjithkohës e pam të ulur që ishte e mërzitur, kishte pak kënaqësi nga e gjithë produksioni, edhe pse ishte thjesht nata e dytë. Niko, si e komenton ti këtë vendim të Rinës? Unë faktikisht kam folur të njëjtën mbrëmje me Rinën dhe kam ngelur gojë hapur ditën e kaluar kur gjeta veten time në një nga postimet e saj të taguara në fund të ditës. Kujtojmë këtu, Niko, që ti ke patur një përplasje me Rinën. Unë kam patur. Sepse kur e pyeta se kush është antar juris që nuk e prisje komentin negativ, ajo u përmend që ishte ti. Si fillim këtu nuk jemi në një konkurs stilistash, sepse do ishin dikush, mbase edhe dikush tjetër stilist me mua dhe Mirandën, mbase mund të ishte edhe Rina. Si e komenton ti pjesën e ndërtimit të Rinës? Me që ka kaq shumë qejf të jetë në, ai ishte një budallallëk, këtu kërkojmë vajza, po, që bëjnë show, sepse ne po gjithë gjën po e bëjmë në ekran, nuk po e bëjmë në shtëpi, pra nuk po e bëjmë as në Instagram. Dua të them që pas gjithë atyre që kanë nxjerr në Instagram, mendoj që ka shumë vajza më të talentuara se Rina. Dhe 50 këtë që ka ajo, të këshu let it go, miru pafshim dhe vajzat e tjera mirë se vini. Rina na komunikoj se do të nga tërgon të natën e tretë Style Star nëse do të vazhdon të konkuronte, apo nëse do të largoj, me gjitha të duket se nuk ka pritur dhe ka vendosur që këto mesaje ti ndaj me fansat e saj në rjetet sociale. Shojmë pak se qëfar ka shkruar Rina në Insta Story, në Instagram. Për gjithë njerëzit që më ndjekin, që më shkruajnë papun, që e kanë ndjek që këtu e një vit të lajmin e famshëm të emisionit që do të merja pjesë, e ndjej të jap një sjarim pavarësisht se kur ta shihni vetë, do ta gjykoni, do ta kuptoni, pa folur fare. Arsyeja e thjeshtë, nuk mund të presë të gjykojmë nga njerëz kur jashtë skene të thonë bravo, je veshur shumë bukur, do t'jap pikët maksimale dhe brenda skenës të ulin vlerat. Unë pa fytyrësinë e urrej dhe nuk e pranoj të jem pjesë e saj. Pra duket se me dëshirën e saj më të madhe, Rina Kuqo vendos të largohet përfundimisht nga gara e Style Star. Besoj e vu të re që mungonin dy prej 10 vajzave tona konkurente në fillim të sfilatës, me eliminimin e Rina Kuqos dhe Desarës, do të bashkohen sonte vajzave të tjera konkurente, dy vajza të reja. Ato janë të mrekullueshme, me gjitha të do t'i ftojmë në të dyja në një sfilat, kështu që ju i gjykoni vetë dhe pastaj jepni mendimin tuaj. Bashkuan në skenës së Style Star. Do t'i njohim pak më mirë, kështu që kemi përgatitur për të dyja nga një klip prezantues. E nisim me njëherë me të parën, Fiona Hajderi. Shumë duart rokitje, një falenderim shumë të madh Studios Dance Tre Hapat me koreografe Romina Kason dhe Kozeta Bakiun. Faleminderit shumë për këtë energji që na dhuruat në studio sonte. Fiona, mirë se vjen në Style Star. Mirë se gjitha kjera. Më kujtove Spice Girls-at.
Po, pikërisht sepse edhe tema ishte e tillë, vitet 90. Kemi vitet 90 sot. Edhe si duhet të përshtatesha se s'bën me një nga vajzat e Spice Girls. Dhe un kam marr nga disa elementet e tyre, se janë 5 vajza, flokët e kuqe të Gerit, dhe energjinë e Scary Spice të Melanie B, që në atë performancë, në çdo performancë ajo vishej me animal print, edhe un kam bërë maksimumin që ti përshtatesha me detaje, me aksesor, me veshje, edhe me flokë. Ishe shumë e bukur sonte, si prezentim e pash, edhe të shqipsohesh pak, unë them shojmë pak pikët e vajzave. Vajza vlerësimet. Fiona, duam të dim si të duket vlerësimi i vajzave. Kam vendosur të gjitha 3 pikë. E di çfarë më pëlqeu, nuk e di, kësaj po më pëlqejnë të gjitha pikët e vajzave, sepse të gjitha kanë pasur të njëjtën mendim, atë që mendoj dhe unë. Që? Çfarë mendon ti në këtë rast? Që kam qenë super. Të paktën 100 dhe 200 se kam pasur. Një duar drogitje për pozitivitetin e Fionës që na përcjell në këtë studio. Do të flasë njëra nga vajzat. Viola, pse ke vendosur 3? Me që është konkurente e re, nuk doja ta demoralizoja që në fillim. Po, se sa do t'i jep jenë nëse do t'i ishte konkurente e re? Një moment të lutem dëgjojmë pak... Se si demoralizon ti? Që demoralizoj dhe unë të... Si e këti demoralizim? Jo, dhe atë farë do të vendosje nëse... Nëse... Po jo, se ke që nga gjua, që nga intonacioni që... Se si e ke, ke shumë toksike atë... Zemër, thash mos të demoralizoj që natën e parë... Jo, nuk më demoralizoj... Pasaj ti e ti që do të më demoralizoj pika jo, të sepse unë të vërsoj më shumë vetën se sa të... E, kaq... Nëse nuk do t'ishte konkurentja për herë të parë, çfarë note do t'i kishe vendosur? Po ta vendosje 2-shin edhe 1-shin ta vendos, sepse s'ka vlerë fare nota jote. A mund ta kthej regjia? Se shoh veshjen tënde dhe di se çfarë vlere ke e dashur. Shumë faleminderit. Vjol, çfarë nuk të pëlqeu nga veshja e Rinës, e Fionës? Pjesa e barkut që ka lënë edhe dekolten shumë hapur. Nuk e di, po vitet kë 90 nuk e kam pas kaq hapur. Po e kam pasur shumë të hapur. Ta dëgjojmë njëherë edhe pastaj ti pa. Ti përmbledhim okay. Një moment. Të lutem, nëse ti të respektosh personin kur flet, ke pak respekt. Pa, pa. Pastaj fillo të gjykosh. E dashur. E dashur. Mirë. Fiona, duam të dim çfarë pa kënaqësi e kishe. Era jote e parë në Style Star ti do të kishe dëshiruar një tjetër opinion nga vajzat. Çfarë? Opinione nga vajza që din të vishën, edhe vajza që nuk i mbështet burri ose që i mban burri në pëllëm të dorës dhe varet stili i tyre nga sa sa i mban burri i tyre. Ke parasysh në rastin e Violës unë mund të them që në veshjen tënde që unë mendoj se ty nuk të kam mbështetur burri, të kam mbajtur burri jot në pëllëm të dorës. Më dëgjo pak, ti më dëgjo pak, sepse ti nuk di ta kuptosh njërë fjalë. Një person që nuk di të vishe, du ta shofi shumë vetë mirë se si vishe para pasqyrës. Pastaj të gjykoj tek të tjerët. Fiona, më gëndoshta e ke marrë pak personale këtë pjesën e Violës në këto momente? Mund ta ke marrë dhe personale, mund ta ke marrë personale. A të duket e drejtë që ta gjykosh një person në çështje personale, ne këtu jemi në një program stili. Supozohet që duhet të gjykojmë për stili. Sigurisht, në bazë të asaj që ajo gjykon, do gjykoj dhe unë. Jemi në një kompeticion për stilin dhe stili duhet jetë tema kryesore që duhet diskutuar në këtë skenë të Style Star. Nuk është e mirë që të kalojmë edhe në çështje personale, pasi mund të preket secili prej nesh, varet se si mund të reagoj secili prej nesh, se kush është duke e ndjekur nga ekrani secilën prej nesh, kështu që është mirë që të përqendrohemi tek stili dhe tek skena, apo jo, Fiona? Po, ashtu të ndon. Do t'i kërkojmë një falje Violës? Unë nuk e di nëse unë atë kam prekur personalisht, i kërkoj falje, po gjithçka çfarë thash ishte një batutë, meqense jemi pjesë e spektaklit dhe Viola është tip shumë spontan, shumë sportiv dhe gjithmonë kam menduar se ajo i merr gjërat me shaka, me karagjozlik, ashtu siç jam marrë dhe unë asaj si në backstage edhe qoftë edhe në spektakël. Megjithëse kjo është hera e parë dhe Viola të kërkoj ndjes për këtë gjë që kam shprehur. Jemi gati për sfilatën përpara jurist me shumë duar trokitje, Fiona. Cilat
elemente të Fionës ju kujtojnë vitet 90. E nisim me Mirandën? Përshëndetje Fiona. Përshëndetje Miranda. Kënaqësi që je pjesë e programit. Faleminderit. Animal Print më kujtojnë vitet që po bëhet fjalë. Ripi gjithashtu. Flokët e kuqe dhe ajo kapja ishtë përshtatur shumë dhe performanca më përqeu jashtë mase, shumë energji, shumë dashuri, shumë show. Më përqenjë dhe këpucët të cilat jam dhe ato piton Animal Print, se së më shkojnë? Po. Fiona ishtë përshtatur shdo gjoje. Vetë mund dhe të të e diçka Fionës, që këtu është thjesht një show, duhet të kënaqemi, nuk duhet të ofendojmë konkurentët jo, e tjera. Jo, kam ofenduar asë njëri dhe dhe isha një ai person më lërë që... Më lërë të ta them, sepse sjellja ty të rrit pik, jo vetëm nga ana e veshjes, po dhe nga ana e gjithë që bëhet. Po, po sjellja është reciproke, dashur Miranda. Njeriu në jetë merë aq sa kërkon. Në momentin që kërkon shumë, aq do marrësh. Po kërkove pak, pak do marrësh. Po u solle mirë, mirë do sillesh. Po u solle keq me tendenca. Po të kujtoj që jemi në një show. Po jemi në një show, edhe unë jam në një show. Prandaj nuk duhet që të marrim gjërat kaq të prera. Okay. Me pak tolerancë, me mirë kuptim. Duke qenë se shera e parë, kam patur edhe shumë emocione dhe ndoshta besoj se... Unë përgëzoj për stilin, nuk kam çfarë të flas dhe ti je super. Miranda në duhen pikët por, e Fionës për sonte. Por, ta thjesht për mënyrën se si duhet të flasim. Për stilin, është kjo. Roberto, come descrivi tu lo stile degli anni 90? Si e përshkruan ti stilin e viteve 90 dhe si të duket Fiona sonte? Come ti sembra? Ti piace? Buonasera Fiona. Buonasera. Che shock culturale che abbiamo questa sera. Iniziamo bene. C'è shock culturale per sua sot. Nisëm me këmbar. Ti dico la verità Fiona, a me mi sei piaciuta come attitude. Të të vërtetën, më pëlqeve si qëndrim. Quella cosa in più che mi aspettavo da te. Por për stilin nuk gjeta atë që priste nga të. Ka shumë gren, ka shumë guxim, por stili vërtet të mungon. Quella scarpa questa qua. Më pëlqen shumë puca që ka bër, por priste do të shkan ndryshe. Një tak më të lartë ndoshta. Ti di gli accessori? No, fammi dire gli accessori, do të të mëte dhe qka tjetër, vatët dhe buzulukët. Si, sonë anë një 90. Janë të vitëve 90, por prisja dhe qka më shumë të ardhë. Do të luash e të guzosh me arin. Il vestito si vede che ti sei impegnata, mi piace l'animalier. Më pëlqen. Non mi piace il giallo, però per me sa se duket që je impegnuar, por nuk më pëlqen verdha. Bienvenuta a questo programma, benvenuta su questo show. Mi sta erdhë në këtë program, gjithsesi. I punti Roberto, të lutem pikët e tua, kemi një tresh nga Roberto. Të jap treptit. Da Milano ti seguirò la prossima puntata. Sepse do të të ndjek nga Milano. Do të të ndjeki nga Milano herën tjetër, Fiona, Roberto. Aha. Kemi 3 pik. Si do duken pikët? Shë okej, okay. Unë më shumë vlerësoj pikët nga një juri profesioniste. Dhe kam përshtypjen se dhe pikët e Nikos. Dhe... Të bëjmë pa kurioze. Shojnë... Do të thënë, nuk e pritja kur këtë gjë, i shokuar, si fillim... Gjasi një sherë. Sot mua më kujton Jerry Halliwell. Më duket pak një Jerry Halliwell e prapa mbetur në vitet 90. Por më pëlqen rikthimi jot, më pëlqen flokët që kujtojnë DC Jerry Halliwell. Do përmend vetëm ato që tha dhe Roberto, do ndroj aksesorët. Për mua nga këto aksesorë. Të gjitha. Pikët, Niko? Të gjitha. Dhe radhës tjetër. Shumë faleminderit Niko, Fiona, të ftoj të vish këtu afër meje. Eja. E nisëm fuqishëm, le të themi, këtë natë të parë të Style Star. Po. Bete kënaqur nga gjykimet e juris? Unë jam e kënaqur nga gjithçka dhe në radhë të parë falenderoj produksionin që më përzjolli të isha pjesë e këtij spektakli.
Mendoj se në qovë se sot s'kanë dhe maksimumin për gjithë ju, për të gjitha konkurentet edhe për gjithë jurin, javën tjetër do jap edhe më shumë. Do të shohim deri javën tjetër se çfarë Luku do të na sjell Fiona në skenën e Style Star. Faleminderit shumë Fiona, do të kalojmë në një tjetër moment tani, sepse është momenti i konkurrentes radhës. Do të shohim një rinskenim të një nga filmave më të famshëm të viteve 60, Breakfast at Tiffany's. Do thoni ju kush e ka zgjedhur? E ka zgjedhur Angie Valteri, e ftojmë në skenë me performancën e saj. Përjetojmë atë filmin e bukur që nuk e harrojmë asnjëherë, Breakfast at Tiffany's. Kjara, më lejo të them që nuk kam Audrey shumë Hepburn emocione, e vërtet, sepse është një nga preferuarat e mia. Audrey Hepburn është një ikon mode dhe unë sinqerisht kisha shumë emocione, nuk kam pasur as natën e parë. E pashi, ishe pak duke u dridhur dhe me maçokun. Okej. Okay. Që kishe kaq të bukur. Faleminderit. Dukesh shumë bukur sonte, Ente. Faleminderit. Më pëlqen shumë. Shohim pak edhe pikët e vajzave. Shohim që përgjithsisht vajzat kanë votuar me nota shumë të larta. Gjë shera parë mund të themi, mbas tre puntatash të Style Star, që duket që votat i ke të larta. Të larta. Unë jam shumë lumtur, falenderoj shumë vajzat. U surprizova pak sepse mendova se nuk do mendojnë të gjitha njësoj, sepse normalisht të gjitha secila ka stilin e vet dhe mendova se mos ndonjëra mund të ketë ndonjë kritik. Gjithsesi me kënaqësi dua të dëgjoj. Okej, okay. Dua të pyes pak Vesminën. Si të duket Angie? Sot e shkruaj edhe këtu. Wow! Faleminderit. Fillimisht pjesa me maçokun edhe kështu ishte diçka shumë donte shumë energji të mbash macën dhe jo, bravo për këtë gjë, e bëre shumë mirë. Më pëlqen, je shumë sensuale, shumë femër, më riktheve ato vitet që unë kam parë, se nuk e kem përjetuar. Arsye sepse nuk të vura pesë, ishen disa detaje shumë të vogla. Pa. Ham patoj, nuk e diskutoj dhe veja 5 pa tjetër. Cilat ishin këto detaj që mungonin tek Luku i Angie-t sonte? Aty ku mbaron fundi, nuk e dija është ashtu, se nga këtu që e shoh domethën, do më pëlqen të ishte kthyr dhe të ishte çepja. Ashtë ajo okay. Detaja. Nëse e shoh mirë, nuk e di. Po, është shumë mirë. Çfarë okay. Ka me çepjen, çfarë ka shumë vet, unë nuk e kam kthyer palën sepse kur është velvet ajo ngjan si çip, mua nuk më pëlqen kur i bëhet pala dhe e kam lënë me qëllim okay. Që të duket e derdhur deri në fund. Nëse ndryhet do ishte perfekt për mua, edhe dyta pjesa e kupucës ka etiketën nga poshtë. Vesina, okay. Shumë faleminderit. Kujtojmë këtu që Angie ka realizuar fustanin e saj vetë sonte, ëh? Po, patjetër. E ka realizuar mbrëmë në darkë, më the. Gjatë gjithë natës. Kur do ta rregullosh këtë pjesën që ti rregullosh? Çka, unë veshin aty bëj më kur në moment fundit, edhe kur m'kap paniku aty pas nga që nxitoj, edhe i bëj gjithë më mirë. Shojmë njëherë se çfarë thot juria. Me kënaqësi. Një mbrëmë. Hello. A mundem? Niko, po të shoh që je mahnitur në këto momente. Po. E si fillim ke marrë këngën time të preferuar dhe më ke emocionuar si këtu si në prova me këngën. Nuk e gjej problem pjesën poshtë të fustanit, e kuptoj atë që thua. Doja vetëm një palë këpucë të tjera, në base pak mund të ishin dhe sandale për ta sjell pak më shumë në vitet. Për të sjell një gjë të re, për ta risjell, për ta risjell dhe të them vërtetën edhe pse janë nga luket që më pëlqejnë, duke të ndjekur tani më në episodin e tretë, për shembull ti mund ta sjellë edhe jumpsuit këtë gjë. Mund ta sjellë një jumpsuit të papar sepse ti mund të bësh ndryshime,
ti mundohesh më shumë të bësh trurin, paktën në këto dy episodet e kaluara. Ky Gjamsuti do të ishte versioni i ri i Audrey Hepburn i vitit 2021. Nika, unë dua të them vetëm diçka. Që duke parë, duke studiuar Audrey, duke qenë se e kisha dhe si tem, pavarësisht se unë e njoh edhe para temës, e kam sjell pak më të ngushtë dhe kam sjell një material Velvet, ajo i ka pak më ndryshe dhe jam përpjekur që të tari sjell, nuk është se e kam imituar. Për shembull, unë si Niko do preferoj të ishte një Gjamsut i papar dhe të mbaj gjithë detajin e bukur të kurrizit jashtë, perlat, por me të njëjtin material Velvet. Por kjo mua sot më ndalon të heqësh 2 pikë nga kjo që thash dhe të vendos një 3. Ta kam rritur janë nga java kaluar dhe nga java e parë. Javën e parë kisha 3. Miranda, cila është rrisia që ka sjell sot Angie për sa i përket Audrey Hepburn në vitin 2021? Angie është përshtatur tematikës, jashtë mase mirë. Po e përgëzoj që solli dhe maçokun me vete, bravo. Si ka emrin? Garfield. Shumë simpatik. Ishtë përmbajtur tamam temës të bazuar në novelën e filmit, sepse ky film, Breakfast pas at Tiffany, u bë pikërisht i famshëm, jo nga personazhet real, u bë pikërisht nga ana vizuale dhe stilit. Je përshtatur shumë, unë do të thoja për këpucët faktikisht, si kur të ishin dhe ato Velvet, po kjo nuk më shqetëson në këtë... Pra në do ta kemi një look shumë të bukur. Më pëlqen të ishte përshtatur, do të thoja shumë, por nuk në lejojnë. Qëfar në vendos Miranda dupi sonte? Dhe unë vendos sot një 4. Wow, ka një ndirë. Ju e dini që në kanë të sinë të qanë të ti. E rëqa në nejtë, ka në një kësha ina. Tua të pyes tani Roberton, Për vitet 60, çfarë i karakterizon vitet 60 në modë, Roberto? Cioè, in realtà mi piace tanto il tuo vestito con la col taglio vivo e con le caviglie sono coperte al modo appunto giusto. Më pëlqen shumë për erë fustane sepse kavilet janë mbuluar ashtu si duhet. La colla di perle anche mi piace, perlat më pëlqen. Po più diversa, magari come la mia, tu di fatto. Por duhet të guxosh pak, ti bësh pak më ndryshe, të kesh më tendencë, ndoshta se varësia ime. Un valore aggiunto a una serata insieme a me, sei un valore aggiunto con questo look. Ti mendon që je një vlerë shtore këtë programi me lukun që ka sjell sot? Perché secondo me alla fine io e te potremmo fare un bel match sta serenità. Sepse mendoj që ne të dy mund bëjmë një kombinim të bukur sonte, kështu që të jap një vot 4. Faleminderit, grazie mille Roberto. Angie, mendoj që e përmbledhëm më së miri këtë situatë, jemi shumë të kënaqur. Faleminderit shumë, do të shojmë çfarë do të sjellësh javës që vjen. Do të kalojmë tani tek vitet 30, kur femrat filluan të zhvisheshin pak më shumë, filluan të pinin cigare, të frekuentonin kabaret, të bëheshin pak më sensuale. Do të shohim se si do ta sjell Aida Jon në skenën e Star Star. Aida, faleminderit që na solle këtë atmosferë të viteve 30. Faleminderit edhe studios Dance 3 Hapat, Koseta Pakiu, Romina Kaso. Një atmosferë mrekullueshme këtu sonte në skenën e Style Star. Përshëndetje Aida, me pupla. Përshëndetje vajza. Po, këto fustan të drejten kam bërë vetë, e kam qepur vetë. Kam marrë puplat, recipientave u vura pupla, sepse në vitin 1930 përdoreshin rruazat, puplat, thekët. Njërë nga balerinat ishte me thekë, me sa e pak. Dhe i sollëm të dyja këto element. E keni sjellë në mënyrë të shkëlqyer këtë atmosferë. Por, vitin 1930 ishte shumë ekstravagant, po të vishja atë normal, do vinte babi me një kalashnikov. Na prishte dhe emisionin. Na prishte dhe emisionin, por... Një përshëndetje shumë e madhe për babin që po ta ndjek në këto momente. Nuk e ka egzagjeruar Aida edhe pse në vitet 30. Shojmë vlerësimin e vajzave. Ikët vajza. Angie, na trego pak pse ke vendosur dysh nga pjesa tjetër e vajzave. Para se të them se çfarë nuk shkon për mendimin tim,
Dua t'i them Aidës, ja Aida çfarëdo që të veshë, i ri shumë bukur, sepse ka një fizik shumë bukur dhe një fytyrë shumë të bukur. Ajo çfarë nuk më pëlqen mua është puplat që kanë këtë ngjyrë roz pastel me fustanin e zi dhe ti e the pak më përpara vet që në vitet 30 kanë qenë dhe pak më ekstravagant. Pra ti dhe mund ta kishe risjell në 2021-shin, detaje nga vitet 30. Të rrisidhe në 2021-shin t'i përshtasje me stilin tënd, se unë nuk besoj që ti në 2021-shin si Aida me stilin që ke, do t'a vishë këtë në një event apo diçka. Dhe të Aida përshtate, do t'a kishe veshur ti në vitin 2021? Po, do e kisha veshur. Po, veç skenës këtu. Po, do e kisha veshur. Engji, shumë faleminderit, Fatime, ndërkohë i ka sjell vitet 30 Aida me këtë look. Pjesës së sensualitetit dhe për pjesën e elegancës, po, por thjesht më duket sikur Aida ka humbur pak tek është përpjekur ta sjell, por thjesht nuk e gjej dot stilin e Aidës, do kisha dashur që ta kishte përshtatur ti kishte përshtatur elementet atyre viteve, pak edhe me stilin tënd që të gjeja, të thoja që është po Aida kjo. Aida, ti si ndihesh në këtë look? Ndoshta nuk është shumë stili yt, por ti si ndihesh? Ndihem shumë mirë. Ja, pra që Aida ndihet super sonte e veshur kështu. Bëj sfilatën përpara jurist, shohim gjykimin e tyre. Përshëndetje. Juria, si jeni aty? Super. Miranda, si e gjykon lukun e Aidës sonte? A i ka sjell vitet 30, çfarë mundon? Aida e ka nderuar babin nga anë, babi ti në rregull. Kurse nga anë këtu që në performancë ishte ngatë pse se të disfavorizonte fustani. Ti sot duhet të kishe përdorur një korse, disa pupla dhe do të kishe mbuluar pjesët që babi nuk do të të shikoj. Do përdori pak transparencë, një korse, si që është Christina Aguilera në skenë. Gjatë provave, më falë Miranda, kujtojmë që Aida po na përmend të pak babajnë e saj, që është pak fanatik në këtë pjesën e veshjeve. Qëfar do thoshte babi sonte, nësë do të qihte sot e veshur kokë e këmbët gjatë? Mirë që shkove njerë, sa të më shofi. Pasaj se di babi më falë shumë, do shte e kam të pruar i qikë, po nga halë, ta që i kam artë për të fitu këtu. E ka të pruar Miranda, si thua? Nuk e ka të pruar fare për mua, jem shumë në regull, jem do me thënë për babin. Këtu dhe të kishe veshur një korse, si që po të atoja dhe në fillim, që ti përshtateshe edhe Christina Aguilera's në performancë. Ishe shumë e ngatën, krasim ti baleri nuk je, por dhe të ishe akoma me energjike. Tek pjesa e syve make-upi është në regull, vetëm dhe të kishe vënë aksesor, që janë jo ruazat, jo pak më shumë, një palvat të tjera, flokët qikë më ndryshe. Po, vite 30 Miranda i ka siel? Vite 30 i ka siel vetëm të puplet, edhe të make-upi. Edhe të kruazat? Pak, do me thënë, do akoma më shumë. Sa e vlerëson Aidën sotë? Aidën sotë, unë e vlerësoj. Faleminderit Miranda. Roberto, ti pjaqe Aida, pensi ke... Sono gli anni 30 così. Ciao Aida, bellissima, complimenti, faresti innamorare tutti i ragazzi bukur, italiani. Të gjithë djemët italian do bënin dashuri me të. Stile, ma jo, të them të vërtetën, ky është një program stili, por unë sonte nuk shoh një stil. Dua ndihmën në juris, është një program tendenca apo stili? Është munduar goxha, por è bella, sì, però sono queste piume così un po' scarne, non c'è pupla, non c'è gjë tjetër, non c'è Swarovski, non c'è trasparenza. Nuk ka Swarovski, nuk ka transparencë. Non c'è power. Nuk ka fuqi, nuk ka pështet. Koza lo farebbe un look powerful. Qfarë do ta bënte një look? Të dukon do kisha guxuar me transparencë, diçka shkëlqyese. Edhe kputët mund të jenë shkëlqyese. Asaj pikërisht shkëlqimi mungon. Quindi questo programma di stile. Ky është një program stili Aida, nuk vjen keq. Kemi një dysh për Aidën. Atëherë doja të dija vetëm, përshëndetje, doja të dija veshjen e këshë ti. Fustanin? Pa. E ke qepu shtrëmbër poshtë? Jo, së shtrëmbë, do shta nga që e shkela. Unë si Niko do doja të kisha një korset e papar me thek, base dhe kristal, transparent, gjëra që të kujtonin. E kuptoj këtë pjesën e babit, ka gjithë të vajzë dhe unë do isha pak quditëshëm, si babë. Por, këtu jemi dhe një kompeticion që do më vinte shumë gjuna nëse vajzat e tjera, nëse do të votoni me pik maksimale, duke respektuar këtë pjesën, do më vinte gjuna për vajzat e tjera se do në asuleshin neve si fillim. Niko, qëfar nuk shkon nga kjo veshje? Duam të dim cilë është detaj që nuk shkon. Nuk është wearable, nuk është e veshme për tani dhe unë jam i bindur, Alden, sa e reshof në për prova generale, është super e veshur, super style,
dhe këtu, do të thënë, kjo veshje specifike, se javën e kaluar ishte okay, kjo veshje specifike nuk e di, ose më mirë më trego ku mund ta veshësh. Po këtë e solla për vitet 1930. Të sjell në 2021, ku mund ta veshësh të gjën sot? Këtë veshje. Në një dasëm. Në një dasëm. Do e vesh, po. Do t'i vjedhësh nëse do më ndjen. Faleminderit Niko për pikët. Aida, e ja këtu? Si e shikon vlerësimin e juris? Ta shi unë sova unë edhe unë eliminim edhe sot. Së bëhet nami. Po babi që bërë të së të shtë e babi. Të nëzërë në histori, po do ju bëjt takë, kini qetë. Pa me arë. Ishtë akoma më... Herën tjetër së do vjenë. Një moment Miranda se babi kishtë thënë ditë shka këtë herë, i ka të na babi, që nuk do kemë shumë besim të ty. Po, sa, për deri sa jenë eliminim të javët e arshme, të tretën do dalësh që qëllere vetë më mirë. Këta e sa babi. Do të shojmë deri në fund nëse do të vazhdosh të jesh pjesë e Star Star, apo do të knaqë babin dhe okay, uroj. Do ikësh. Urojmë. Mirë nga skena e Star Star. Urojmë që jo, faleminderit shumë Aida, mund të ulesh. Kjo mbrëmje vazhdon të jetë ende e gjatë. Kemi akoma konkurente, se po ngatrojmë pak me italishtën sonte, se më shef Roberto këtu në sy. Roberto, sei qua? Per dare un premio molto speciale per la ragazza che vincerà la puntata. Nga vajza që do fitoj këtë dorëlama, ne po më dëgjojmë Roberto. Sarei ospite miei e faremo insieme insieme un bel giro della città. E vivremo una giornata da influencer italiani. Të bukur në qytet do të përjetuar një ditë si influencer italian nëse Covidi do na lejojë një gjë të tillë. Një duart rrokitje për Roberto, i cili ka ardhur me një mision. Vajza, jeni të kënaqura, do shkoni në Milano, do shëtisni me Roberto, do keni mundësin të takoni dhe shoqet e Roberto, si janë blogerët më të njohura italiane. Si u duket ky çmim? A bëhet akoma dhe më e fortë gara në këto momente? Për të ndjekur të rejat më të fundit dhe për të bërë pjesë e spektaklit, nëse ke stil dhe dita zotrosh atë, se jo, eja në skenën e Star Star. Shkëputemi për publicitet dhe sigurisht të ndjekemi pas pak. Ditët e 10 njëm për make-up të exageruar, stil punk, pantalona lëkure, zinë gjira. Por në fund të viteve 80 paralelisht kishim dhe një femër, një version femre më të sofistikuar, më femëror, që do të na sjell sonte konkurentja më e re e Star Star, Iris Çela. Na solle këtu në skenën e Star Star, Iris Çela, konkurentja më e re që na është bashkuar këtij kompeticioni, dukesh e fiks ose je fiks për në Rodeo Drive. Doja ta kapja si pjesë, prandaj zgjodha këtë look, jo ta kopjoja, por ta sillja si në vitet të 2021-shit. Pra kjo ishte edhe ideja jote që të risillje këtë look të Julia Roberts në vitin 2021. Shohim se si e gjykojnë vajzat këtë look. Pyesim pak Fionën, me qënë se dhe ti e konkurente re e Star Star. Po. Ke vendosur një 3, se nuk e në vendosur një 4 ose një 5? Kur e pash për herë të parë, para se të sfiloja i risin, thash, wow, ishte një bomë, nuk e prisa që dhe i përshtatje kaj shumë. Julia Roberts, nëse mos gaboja, po? Okay. Duk është si madam, po për moshën që ke, do preferoj një diçka edhe më rinore. Do të shkonte shumë kapilja, shumë e bukur, çanta e bukur. Gjithçka dhe aksesorët, po tek fustani do preferoj një diçka më rinore për moshën që ke. Për shembull, çfarë mund të ishte diçka më rinore? Meqense është tek vitet 90, ndoshta të vitet 90 futet edhe street style, pak e çrregullt, pothuajse
përzien të gjitha dekadat bashk? Dëgjoj, jam shumë dakord sepse mendimi është subjektiv nga ana juaj, por street style nuk mundet kur të futet në një veshje që ti e ke me tematik të viteve 90. Po, është e vërtet po. Sepse është mësuar pak kjo fjala street style, street style. Unë okej, di, por është jo për shembull street style. Ky fustani është i 2021-shit. Edhe Goc Kolegji për shembull, ato kuadratet kanë qenë shumë një fund ose një crop top, edhe këpucët pak po, por nuk do t'i përshtateshin tipit tim Fiona, sepse ndoshta unë prandaj kam zgjedhur Julia Roberts sepse është shumë zonjush. Edhe tipi jo, ashtu. Unë them që ti ke dalë shumë bukur, shkëlqen. Po për moshën që ke, doja diçka edhe më rinore. Kjo të ka arritur pak në mosh. Ndoshta. Faleminderit Fiona. Bëjmë një sfilat përpara juris dhe shohim dhe mendimin e tyre. Okej. Roberto, siamo negli anni 90, jemi në vitet 90 me Julia Roberts dhe filmin e famshëm Pretty Woman. Si të duket luku që ka përzgjedhur Irisa për sonte? Guarda, ti dico la verità, ciao Iris, ti dico la verità, il tuo look è sicuramente un look da signora, però questo look da first lady negli anni 90 è un po' pesante, forse ti la punta quadrata mi piace tantissimo, è tantissimo di moda, è bellissimo tutta la scarpa. Però questo qua così pesante. Por këto pikat janë të tepërta, krau të mbuluar. Ti capisco? Të kuptoj Robert, por është sepse unë kështu doja ta sillja këtë. Edhe ky fustan për shembull, okay, është shumë i mbuluar, por ky është prerje 2021-shit. Ndoshta nuk Roberto, nuk e ke kuptuar temën që kam zgjedhur unë, prandaj sepse ideja ime ishte që i dashurim ka bërë një surprizë buzdetit edhe ne po dalim. Unë ishte e papritur dhe jam përshtatur me kapele. Pikët Roberto, të lutem. 3. Një tresh për Irisën. Ti dico che è solo l'inizio. Vediamo, perché io comunque ti continuo a seguire, Iris, se sta. Të shohim sepse unë do të vazhdoj të ndjek. Kjo është vetëm seria e parë për mua. Është vetëm fillimi, por si e kemi sonte Irisën si fillim. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Na mahnite. Veshja kujton Julia Roberts. Tani, topat, gjithçka janë vitet fundet e viteve 80, fiks siç edhe tematika dhe fillimet e viteve 90. Më pëlqen gjithçka e kuruar në perfeksion, dorezat, detajet në perfeksion. Si Niko do ndryshoj, doja një kapele më të madhe, me që është kjo the first lady gjës, që të ta krijoj atmosferën edhe më të bukur dhe duke sjell këtë fustan në 2021-shin, do doja një të çar para ose anash ose në mes, të krijoj këtë ajrin, të krijoj këtë fustan një çik më tendencë, sa do që është prerje 2021-shit, do doja të ishe edhe më shumë 2021-sh. Për vitet që ke sjellur, do më pëlqente të kishen vëthët nuk arrit do t'i dalloj. Do doja një çik vëth më të bini një çik më shumë në sy, sa do që je në det. Dhe kapelja që do ta doja më të madhe, me që theshi edhe në det, por një dysh, unë këtu do jem, do të pres. Ta rrisim okay, bashkë të Robertos dhe si jetë. Okay. Këtu doja të ndërhyja pak unë në fakt, duke qënë se edhe unë jam pjesë e botës Instagramit të veshjeve që mund të gjejmë në për dyqanet të ndryshme, dhe në fakt është shumë e vështirë në Shqipëri që ne të gjejmë çfarë do lloj aksesori apo çfarë do lloj fustani, dhe është pak e vështirë që vajzat me atë buxhet të kufizuar që mund të kenë, t'i gjejnë të gjitha aksesorët apo veshjet që mund t'i duhen për të qenë pjesë e spektaklit. Unë nuk dua ta justifikoj këtë pjesën, duke qenë se vajzat janë xha blogere dhe apo janë në nisëm dhe kanë kontakte Niko, të tjera. Niko, të lutem dëgjojmë pak edhe opinionin e Mirandës për sa i përket veshjes së Irisës. Mirë se erdhët, uroj shumë sukses. Mirë se gjeta, faleminderit. Mua do të pëlqente kapelja e madhe, flokët e shpupuritura, meqense do të shkojë buzdetit, më the. Po. Do t'i kisha hequr dhe këpucët do t'i mbaja në dorë dhe do t'kaloja aty bashkë me të dashurin tim dhe ta shijoja. Për gjithë mundimin që ke bërë dhe ke sjell kaq bukur, kaq pastër dhe kaq detajiste, unë po të vendos një katërt. Dhe mirë se erdhe në Style Star. Shumë faleminderit juria për votimet. Jeni shumë të mirë si gjithmonë me raste, domethënë. Iriseja këtu pranë meje, të lutem. Okej. Okay. Meqense është dënata jote e parë në Style Star, si e përjetove, na trego pak a ishin këto pritshmëritë tua? Me thënë të drejtën, mendova se do kisha emocione, por jam ndier shumë e mirë kpritur. Faleminderit vajzave, faleminderit dhe juri. I ke ndjekur vajzat? Po, ke ndjekur. Nga vajzat që të frikson, më thonë sa më shumë. Jo, nuk
e besoj sepse me tipin që kam unë mendoj se do e menaxhoj çdo marrëdhënie me gocat këtu. Më pëlqen shumë, një duar trokitje për Irisën, edhe të vaktë të mbarë. Faleminderit. Do të vazhdojmë spektaklin, do të kthehemi pas në kohë, në vitet 50, aty ku do të na çojë Lorela jon. Po, Lorela, kishe diçka për të më thënë? Po, po të afrojmë të këtyre dhe të... Eja, të kanë me. Po të dëgjoja që po ngri e gishtin gjatë gjithë kohës. Po. Nuk e di se çfarë do të na thuash për para performancës. Unë, në fakt kisha për të komunikuar diçka gjithëve së bashku. Sfida ime në Style Star përfundon këtu. Si pasojë gjithë angazhimeve në punë, të ateljes, familjare, unë detyrohem që mos ta vazhdoj më tej sfidën e Style Star, por kjo nuk më pengon të them që kjo ishte një ndër eksperiencat e mia më të mira. Ju falenderoj që më bëtë pjesë, falenderoj gjithë vajzat, ju uroj shumë suksese, ju uroj që të fitojë më e mira dhe që ta shijojnë shumë si eksperiencë. Dhe do t'u ndjek dhe gjithë kohës nga televizione. Mua me të vërtet po m'vjen shumë keq, realisht dhe më erdhi e papritur, sepse ti je një nga vajzat që shkëlqen më së shumti këtu në Style Star, sidomos për faktin që i realizon edhe vetë veshjet. Patë një performancë të shkëlqyer me Elvana Gjatën, me natën e parë që u prezantove me kostumin e famshëm roz, dhe më vjen me të vërtet keq që ti të largohesh nga Star Star, me të vërtetë, e kam shumë të papritur. Ju falenderoj shumë për gjithë lirësimet. Nuk e di çfarë do të thotë juria jon për këtë vendim të Lorelës. Kam përshtypjen se po ju vjen keq. Ju pëlqen Merlin Monroe as pari? Po, do të më pëlqen shumë pat që ke vënë ja totalisht. Do të përshëndes ja sot me këtë veshje. Më vjen keq. Edhe mua vjen keq, e di atë. Dalë gojë hapur tani. Oh. Të urojmë zot të mirë dhe shumë faleminderit. Po prisja të jemi jashtë kësaj loje. Faleminderit. Lorel, me qënë se kishim edhe natën e dekadëve të modës. Ti e fantastike sot, e veshur me vitet 50. Për te i faktit që po më vjen shumë keq dhe nuk dua që ti të largohesh përfundimisht, realisht. Ju falenderoj shumë. Do doja që mos të komentoja më gjatë, por na bëje edhe një sfilat të fundit, me qënë se e përshtatur temës më së miri, dhe një duar trokitje për Lorelën, për eksperiencën që ka patur në Style Star. Skena është gjitha për ty, shijoje edhe njëherë për herë të fundit. Faleminderit. Do të kemi largime, do të kemi vajza që konkurojnë, por mbi të gjitha vajza doja që t'ju thoja edhe diçka tjetër. Personalisht mendoj që do të ishte shumë e rëndësishme që të respektojë dhe publiku që po na ndjek. Nëse ju vendosni që të merrni pjesë në një gardh të tillë, ta merrni parasysh dhe ta çoni deri në fund këtë eksperiencë, sepse ka dhe njerëz që ju duan, ju ndjekin pafund nga ekrani, kështu që nuk do ishte mirë për ta që t'ju shifte teksa largoheshit. Do të vazhdojmë, do të kthehemi tek vitet 80. Ngjyra, forma, oversize. Besoj se tek sfilata kryesore kuptuat se kush do të ishte vajza që do të nisnte vitet 80 sonte në Style Star. Megjithatë, e shohim dhe njëherë shijojmë vetëm në performancën e saj. Thank you.
me epokën e modës kanë bashkangjitur nga një skenë nga këto filmat ikonik që kanë qënë. Edhe Alde realizove më së mirë, na përcolle një energji shumë të mirë sonte në skenën e Style Star, duke shumë e bukur, mua më përqenja zakonisht shumë. Si shumë falim derit, ju përmbajta viteve të 10, që është viti ekstremit, disco, flokot, dzidza, ndryqim, ngjyra, vata, oversize gjitha. A ke eksperimentuar mjaftushëm? Ke eksperimentuar mjaftushëm? Kam eksperimentuar mjaftushëm, se është një ndër modele që zoj bëja kur në jetën time. Shohim pak edhe vajzat se çfarë thonë për ty. Shohim që vajzat kanë votuar të gjitha. Dhe me sa shof Kiara, ka filluar konkurenca të ndihet mjaftueshëm, nga që se, nuk kanë faj. Ku e shikon që ka filluar të ndihet mjaftueshëm? Po, nuk kanë faj se nga që dola fituese e dy netëve dhe kam frikë që mos e rëmbej prapë dhe janë kursyer pak disa. A mendon ti që vajzat kanë votuar më pak pikë? Që... Po. Me thënë të drejtën kam eksperimentuar shumë sikur e donte vitit e 10. Viola, a është kjo arsyeja pse ti ke vendosur 3? Ndoshta që Alda mos fitoj sërish. Jo, jo, në fakt doja t'i bëja një pyetje Aldës edhe një Nikos. Po do të filloj nga Alda. Alda do dalësh kështu në rrugë? Rrugë? Po. Nuk e thashë do dal në rrugë, do jam një mbrëmje të viteve të 10, po patjetër që do shkoj edhe një mbrëmje të viteve 2021. Dua të informoj se gjetat me ngjyrë dhe takat të një ngjyrshme janë dhe tani po futen shumë fuqishëm. Ngjyrat, neonët, make-upet e egzageruara, kështu që jam shumë in. Çfarë sugjeron ti njerëzve që po të shohin me këtë veshje sot? Hu, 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 hu. Përveç energjisë që mund ta ketë çdo person, thjesht nga veshja, këtu jemi për stil. Më thënë drejtën është aq stil sa ti nuk e ke idein. Jo, jo se kam vetë besim të plot, por e ndjej, është një stil që është diçka që nuk e ke parë asnjëherë. Dhe të gjitha këto pjesë që janë bërë bashkë, janë shumë të vlefshme, dua të cek dhe disa gjëra, ndoshta për vajzat që na ndjekin, janë shumë domethënëse. Unë këpucet i kam pasur të zeza. Dhe për gjitha ju që nuk do keni një ngjyrë në shtëpi, mund t'i bëni me spray si që bëra unë pink. Pra kemi një detaj shumë interesant. Interesant, po. Edhe kam gërmuar në Second Hands për të gjetur dhe për t'i bërë bashk gjysmën e gjërave. Pra vajza, nëse keni këput të zeza, mund t'i ktheni në të kuqe, në rozë, në çfarë të doni ju, në të verdha. Fiona. Mua Alda më pëlqen shumë, por ajo që do veçoja janë flokët edhe bathat që nuk përshtaten fare me vitin 2021, por në veshje ka goxha të gjetur. Po, përshtata pjesën poshtë për 2021-in dhe shkova mora të 10-ta, se s'mund vija me flokë me krefje të drejta. Jo, është... Edhe pse mund nuk je ti Alda. Do të thonë të 10-ta po si ti Alda, se unë Alda jam, me flokë pak më në vitet e 10 sipas temës, se është shumë e sigurt veshja jote nuk vishet fare në rrugë. Kështu që jo, jo, asun un jam në një mbrëmje të viteve të 10, po sigurisht mund të isha edhe viteve që jemi tani 2021. Okej. Okay. Ti e ke për mbrëmje, unë e kisha për performancë, jo, për festival. Jo, është për mbrëmje, e thash, kjo është për mbrëmje, nuk kam ardhur për rrugë. Do të shikoj. Jo, të thash për rrugë, që ke dalë për rrugë, vetëm flokët. Veshja shumë e bukur, pra, vetëm flokët janë ato. I mora nga vitet 80, si mund të vija, si mund ta dallojë ti që jam në vitet 80? Për shembull, ti zgjodhe jo, më thuaj pak si mund të dalloj vitet 80 unë se unë do isha me flokë të drejta. Më thuaj jo, pak. Jo, do isha me flokë të drejta. Po tek filmi Gris, flokët janë, nuk janë si kë jo, model. Jo, nuk kam lidhje me filmin, kam zgjedhur këngën. Kjo është diçka që kam sjell nga vetja ime dhe bazuar në ato vite, kam marr disa elementë, por nuk është te filmi Grace, është kënga që kam zgjedhur. A mendova se do të përshtateshe me filmin Gris edhe no, no. Ska li bëje flokët gati. Jo, kishte diçka për të thënë për Niko. Për Niko. Niko herën e kaluar më ka thënë mua që çfarë sugjeron ti njerëzve që të shohin. Edhe këtë pyetje do i thosha edhe për Aldën. Çfarë mendon ti se njerëzit do shohin tek Alda sot? Nuk e kam me Aldën personalisht, e kam me Niko. Me mua. Do ta shohim se çfarë do thot Niko pasi Alda të këtë realizuar sfilatën përpara jurisë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mund vetë t'ia kthej përgjigjen? Mund t'ia kthesh i përgjigjet e Violës, patjetër. Kjo është përgjigja jote, estetikisht më kënaq syrin më shumë se sa luku i jot javën e kaluar. Mua më ke habitur pak në prova, se njerëzit nuk i din gjërat dhe nuk e di pse gjatë provave këtu vajzat kanë një arrogancë, nuk e di unë çfarë.
mua më pëlqeu perfekt dhe nuk e di pse nuk e bëjmë që në prova këtë gjë, dhe në prova insistoi që të bëhej pa balerina, pa gjëra, kur ti ishe perfekte. Mendoj, mos mbase. Nuk kam insistuar. Mendoj, më fal. Mendoj, mos mbase. Nga që ke qenë fituese dy javët e fundit dhe mbase kjo gjë ke shkuptohet si arrogancë, jam dhe njerëz që shkuptojnë mua donjëherë si arrogancë, më ke shkuptojnë si arrogancë, por dua ta bëj pyetjen te ty mbase është kjo. Ndoshta pyetja Nikos është a ke fituar ti pak më shumë vetbesim në lidhje me të gjithë konkurrentët e tjerë dhe fare, sinqerisht ja them absolutisht ndikon fare. Unë edhe nëse nuk do dal o fituese javës ose fituese jo, unë çdo natë do shkëlqej të bëj maksimumin tim dhe s'ka lidhje me arrogancë, kam marrë me plot vetbesim dhe e di fare mirë se momentin që vi këtu, nëse unë ndjem rahat me veshjen time dhe kam bërë maksimumin për temën e caktuar që na është dhënë, unë jam plotësisht e bindur dhe jam e vetë besime i duket, në moment që unë ndjehem mirë me veshjen time. Pa tjetër që na e transmeton edhe neve. Vetëm për pjesën e karakterit, Niko, se si veshja është perfekt. Veshja është, do ndryshoja pjesën që ke lidhur, ke bërë si pantalon do të alia fikse të rinjtë tamam, është vitet 80, make-upi është perfekt në ato vite, madje disa herë më egzageruar, pra kap dhe fashën, por këtu jemi një show dhe ti po e sjell në vitet 2021. Do doja të dija për çantën, historinë e çantës. Kjo është një Fendi originale dhe është e punuar me dorë, jo nga unë, po nga brendi, dhe e kam gjetur tek Second Hands. Edhe ndaj ju thash që mund të gërmoni atje dhe pse vajzat e ceka më parë që është vështirë të gjesh detajet e viteve më përpara, shumë e vërtet, por nëse kërkon në çdo vend të mundshëm mund t'i gjesh. Pra edhe mund të gjejmë edhe këto brende tek veshjet e përdorura. Po, patjetër. Edhe një vajzë si ty, një blogere që mund të ketë mundësinë të bashkëpunojë me shumë dyqane, mund të marri dhe tek veshjet e përdorura, dhe nuk ka pa diskutim. Unë tentoj gjithmonë të e veçanta, s'ka rëndësi se ku e merr, si e merr. Rëndësi ka të jesh e veçantë dhe sjellish një si ndryshe, jo të parë. Nëse vajza gjithmonë ka ngapuar të çanta, është sepse e marrin të gjitha pothuajse në një vend, ose si më përpara, kemi natën më parë, kemi parë që vajzat erdhen të gjitha me sandale, për shembull të transparente. Është, do thoja unë, duhet të jesh më veçantë duke sjell gjëra, duke i kërkuar. Kemi plot një javë dhe s'ke një pse të rrish natën e fundit për të bërë një veshje kur ke plot një javë të kërkosh, të gjesh dhe të bish maksimumin këtu, sepse prandaj kemi ardhur për një stil ndryshe. Për të sepse për të sjell diçka të re. E din shumë mirë juve dhe publiku se un kur nuk do vishja këtë stil, po nëse i përmbahem një formati dhe një temë të caktuar, un do bëj maksimumin dhe ti përngjaj komplet asaj teme. Faleminderit. Mbasi Niko të më ke dhënë pikët. Për Aldën, dua të pyes. Unë jam me pikpyetje për këtë gjë që të thash. Kemi javë në vim, por kjo pikpyetje ime, të paktën si profesionist, nuk mund ta bëj këtë gjë edhe mos të votoj më pak se kaq. Kemi një tresh nga Niko. Doja të pyesja, me qënë se thej që kam sjell risi, doja të pyesja Miranda Dupin, qëfar risie mund të sjell Alda në vitin 2021, cili detaj është me këtë veshje? Mua më pëlqen jashtë mase çanta, shumë bukur që e ke marrë në Second Hand. Bravo që nuk do të heqë asnjëherë këtë, që ti mundohesh kaq shumë, një nën me fëmijë, dhe bravo të qoftë që ti je brenda gjithë idesë dhe konceptit. Kjo është për të përgërzuar. Sa për stilin, e ke të kompletuar. Më pëlqen dhe unë po të vendos sot, ke përdorë blushin të këfaqet, vathët e mëdhaja, flokët e çmendura. Nuk e përshtate performancës dhe këngës aq shumë, por për stilin, për mua, 4. Faleminderit. Eci me Roberton. Roberto, si duket duku i Aldës sonte? Una Cindy Lauper che balla gris abbiamo questa sera. Cindy Lauper që kërcen gris kemi këto. Guarda, dico la verità, la tua borsa è molto bella. Çanta jote është shumë e bukur. Tendenze street style a Milano in Fashion Week. Është në tendencat e sfilatave të Milanos, por nuk është një çantë viteve të 10, është një çantë që jeton në çdo periudhë. Vatët janë kaq të shëmtuar, por më pëlqen shumë. Così brutti che mi piacciono. Ai është shëmtuar sta më pëlqen. Më pëlqen edhe truku që ka përdorur për këpucët. Lo sappiamo, però mi aspettavo di più. Prisa pak më shumë. Ti do un 3. Po të jap një 3. Një 3 për Aldën, për lukun e saj të realizuar nga vitet 80 na
kthehen në vitet 2021. Jo, kisha diçka, nuk është jam okay me notat, nuk qajm nga notat. Thjesht ideja është që ç'a mund të sjella më shumë për vitet e 10. Nuk e di se ku do shkoja, më çmendori se kaq. Madje kur kaloja në makinë gjithë njerëzit më thonë ç'a është kjo, si është bërë kështu. Kështu që nuk e di. I kam sjell pothuajse të gjitha elementet. Mos ndoshta prisje që të fitoj edhe këtë herë, ndoshta jo, jo, nuk prisja, por e thash, ndjet konkurrenca tani më dhe kuptoj që do dalën gjithmonë fituese. Sa do e mirë do jem. Faleminderit Alda. Faleminderit. Shumë kurioze për lukun tënd gjithnjë këtu në Star, do të vazhdojmë me vitet 40. Nëse përmendim vitet 40, unë lidh me filmin Casablanca, një film ikon. Por do të shohim si do ta sjellë Viola Qyra në skenën e Star. Strahapat me pedagogen Romina Kaso dhe Kozeta Pakiu për atmosferën që na durojnë në çdo performancë këtu në Style Star. Kemi një Katherine Hepburn këtu. E ndiej që e kam këtu afër vetes. Viola. A përshtatet shumë ky stili maskullor me atë violën që kemi parë natën e parë me ngjyra me e treta herë dhe tre stile të ndryshme. Tre stile të ndryshme, mendime të ndryshme edhe nga ana vajzave. Duket një look i shtrenjtë, me thënë të drejtën. Do thosha jo dash. Sa ka kushtuar si veshje? Atëherë unë do thosha që i kam bler rrobat në second hand, sepse në këtë spektakël duhet të tregojmë që të vishësh bukur nuk do thotë të vishësh shtrenjt. Të vishësh bukur do thotë të kesh stil. Sa ka kushtuar kjo si veshje? Kjo veshje ka kushtuar 10.000 lekë të vjetra. Vetëm 10.000 lekë të vjetra, mund të vishemi. Po, mund të shkosh në zyrk shumë. E gjitha edhe këmisha dhe pantallona? Po. Na mahnitën sonte vajzat. Me kaq pak para mund të vishemi kaq bukur. Më pëlqen kjo pjesa e second handit, është diçka e rrobave të përdorura. Dhe besoj se shumica e njerëzve duhet të shkojnë të kontrollojnë sepse ka shumë gjëra të bukura dhe mund të vishemi kështu dhe vetëm me 10.000 lekë. Po. Shohim pak se çfarë do të thonë edhe vajzat për ty. Vajzat kanë votuar, unë dua të pyes si fillim Irisën, konkurrenten e re, sepse nuk po e kuptojmë shumë mirë atë vizatimin, Irisa, shoh vetëm një tresh. Çfarë do të thotë? Po, mundova u përshtata pak performancës, duke qenë se jam dhe piktore. Viola të kam vendosur tresh, sepse në përgjithësi më pëlqeve, edhe pjesa që mundove të aktroj edhe të përshtateshe me kohën. Më pëlqejnë buzët që e ke thyer, por janë disa detaje që nuk më pëlqejnë, si për shembull, çfarë nuk të pëlqeu? Si për shembull është ora. E kemi vënë në mënyrë burrorore dhe tregon. E di ti mund ta kesh përdorur si aksesor, por do të pëlqen të një orë me rip lëkure se sa një orë me shkëlqim. Tjetër, çfarë nuk të pëlqeu? Nuk më pëlqejnë pantallonat me ato këpucë. Do doja diçka tjetër. Do kisha preferuar diçka që të ishte si më shumë si këpuc meshkujsh në thonjza ose nuk e di, do kisha eksperimentuar ndoshta edhe me Timberland dhe kisha mbuluar, po që Fiona kishte diçka për thënë? Viola, nuk e di, nga dy puntatat e tjera kësaj radhe më ka pëlqyer dhe i është futur botës së modës dhe shoh që ka studiuar për këtë pjesë. Më pëlqen, edhe këpucët më pëlqejnë, po tek pantallonat më pëlqente vërtet që këtu është belart, por të vinte në pjesën e poshtme duke u ngushtuar, plus që të kishte edhe pak shkurtim te kjo
pjesa e fundit të kapucëve. Do të kundërshtoja për këtë sepse vitet 40 krahasuar me 2021 që janë kthyer shumë pantallonat në modë. Ambicioze dhe tamam inxhinieri e përshtatur direkt, po pjesa e pantallonave do të ishte pak më elegante tek pjesa. Besoj se ke vendre pantallonat që janë në trend. Jo, jam në trend shumë, po për ty, për fizikun që ke, do më pëlqente që këtu të tregojshin format e tua. Format e tërmendit. Arsye sepse të vendosa dy është se si ide është shumë e bukur. Por unë do të ndryshoj disa detaje. Për shembull, do që ta sjellë këtë gjë në 2021-shi, do më pëlqente të vendosja kambale poshtë. E ta vendosja mbrenda ta bëja edhe pjesën që okay boyfriend. Do më pëlqente ta hapje këmishën, të vendosin ndonjë gjë detaje nga mbrenda, ndoshta në një strapless, në një boost, si ta them, që ta bësh edhe femërore edhe 2021-shi, po edhe kohës që e tërshkërkuar. Edhe do doja një numër më të vogël mas. Kjo gjë është shumë e bukur nëse ti kishe vendosur një kambale që ajo të vinë në një harmoni nga lart deri poshtë. E kuptoj. Vetëm këtë gjë domethën. Pjesa e flokëve, fytyra ka dalë shumë e pastër, domethën shumë glamour, je fiksa ato vitet. Domethën je një femër që ke kaluar luftën e parë botërore dhe je gati të luftosh jashtë. Angela Merkel. Në komentet e vajzave vjot. I pranoj, nuk është se si pranoj, sepse duhet mirë kuptojmë në rast të parë. Por që duhet të guxojmë me veshje ndryshe, me stile të ndryshme. Dua ta pyes Violën sepse nuk po e shoh as energjike sa çka qen puntatat e tjera. Na mungon ajo buzëqeshja jonte. Sonte, çfarë ka ndodhur? Pse je kështu? Apo po përshtatesh këtij? Po përshtatem stilit. A mund të ndodhë gjë tjetër? Mos ka ndodhur në një gjë tjetër? Jo, nuk ka asgjë tjetër. Thjesht po përshtatem stilit. Domethënë, më shkon edhe seriozitet apo jo? Jo, nuk të shkon në fakt, të shkon në buzëqeshja. Unë doja të replikoja tek Viola që tha, do të vinë vajzat më të guximshme. Mfal pak, çfarë the pak më para? Ke ardhur shumë e guximshme. Me the ke ardhur shumë e guximshme. Nuk të thash. Se bie brenda me fjalët që thua. Nuk të thash ke ardhur e guximshme. Thash ku do shkosh ti me këtë veshje? Jo, zemër, ti the se ti je shumë e guximshme, nuk mund dalësh në rrugë, s'mund bësh asgjë. Pastaj the që vajzat që të kemi nuk po vinë me guxime, të dukemi edhe të kemi guxime. Të dukemi edhe bukur dhe të tjerët na marrin edhe si shembull, Alda. Mfal, po nuk mendoj se dikush mund të vishet si ti dhe të dalin në rrugë. Okej, okay, në rregull. Thjesht doja të thoja se po bie me fjalët e tua brenda. Jo, kaq, kaq. Kaloj te Juria? Nuk ke ndonjë replik për Aldon? Ja, thash. Kaq ishte gjithçka? Po. Kalojmë te Juria. Hello? Roberto! Ciao! Duam të dim për te nëse këto vite të kthejmë pas në kohë, bashkë me Violën, të kam pëlqyer, si ka qenë moda në ato vite, na trego pak. Si. Ciao, Viola, si, mi pëlqen shumë questo tema. Më pëlqen shumë kjo Casablanca, shumë stil i vështirë. Hai fatto uno stile a quel sapone che mi è piaciuto. Che bëni stil lui me sapon. Që pak është shumë, është një stil i bukur. Dhe jemi bashkë, kemi të njëjtat pantallona, jemi kombinuar. Jemi kombinuar, ndoshta e frymzuar nga mua. Do të them që është shumë mirë, sepse është tema e vështirë. Është okay si performancë, por nuk jemi këtu për një okay, apo jo? Tu të mjafton vetëm një okay, apo do të diçka më shumë? Ok plus. Secondo me sì, perché sta facendo un bel percorso. Se basta me po, sepse po bën një proces të mirë, por meno esibicionista più a questa pone sta trovando pak esibicionista dhe pak më shumë u stapun, besoj se ka gjetur stilin e saj. Pra, nga Roberto kemi një tresh. Grazie. Faleminderit Roberto. Miranda. Viola, ti duhet të kishe akoma më shumë detaje të asaj dekade. Të kishe një kapele, një papion, një jaket oversized, mund ta mbaje edhe kështu në kohën që bëj performancën që kishe, duke ishte duke pirë cigaren. Xhaketat kanë dalë mbas viteve 40 dhe prandaj për këtë arsye nuk e mora, se mendova se mos një vajzë tjetër kishte vitet 50. Për këtë arsye. Jo, shkon vetë te vitet e tua. Është mbas si mbaron vitet 40, 50 ka xhaketat, pantallonat pak më të ngushta. Në këtë stil që je, të shkonte edhe xhaketa dhe ta mbaje, të thash jo të veshur në performancë, thjesht në performancë. Të tregoje pak më burëri ose edhe një kapele. Sa për këpucët,
Unë duke ditur që në backstage nuk të ndodhen, po e rizikoj, po mund të ishin një palë të tjera, në formë burore me pak takt që ta të ngrihemi ne që jemi pak të vogla. Sa për orën, mos të dukej fare dhe mos të ishte, nuk ishte ndonjë gjë. Okay. Por make-up-i më pëlqen, flokët më pëlqen. Mund të vjen një palë mustaqe pa buskuj, do më thënë të erë. Ishte një... Se kishte vizatuar. Sa përshtati tamam ashtu si duhet. Me gjitha të, Viola më pëlqen energjia e saj, më pëlqen që është një vajzë e mirë. Faleminderit. 4 par nga juria, Viola? Po më duket, po. Niko, si të duket stili që Viola ka sjell? E intimiduar më duket Viola sot, pak nga Viola, Fiona. Viola pa ishi njëra të duart nga xhepat se ndoshta të ka intimiduar pak Fiona. U stresove pak, se javën e kaluar ke qenë ti ajo që bënte gam. Jo, thjesht duar të më falatës. Në këtë rast jam veshur pak më serioze, sillem më serioze. Kështu jam dhe në jetën përditshme. Shkoj në një tavolinë me njerëz të ngritur, sillem serioze. Shkoj me njerëz tralala, bëj tralala, të njëjtën gjë edhe në këtë rast. Edhe në vazhdim do më shihni. Ideja se përshtatemi çdo gjëje. Mua më pëlqen, si fillim më pëlqen nga javët e kaluara që ti ke evoluar dhe ke marrë më seriozisht gjithë gjën. Por më pëlqen veshja, por ti nuk e mban veshjen në karakter. Pra duhet ishte një çik më bam, më dinamike. Kupton? Është për shembull, padallonat më pëlqejnë pafund, është stili i fundit që ti i ke lënë ashtu të varen, të zvarren, të bëhen pis. Këpucët mua më pëlqejnë sepse jam e majë, arrit të dalloj aq sa duhet, do ndryshoja vetëm ngjyrën një çik, kupton? Gjithçka tjetër. E kam përshtatur thjesht pak me pjesën e lipit. Absolutisht. Dhe them pëlqej duke krahasuar me dy natët e kaluara, por mendoj se vitet 40 femrat kanë qenë pak më dinamike, pra arritën të ndryshojnë pjesën e fundit, ta bëjnë pantallona për t'i treguar meshkujve që dhe unë mundem të bëj të njëjtën gjë. Ke sjellur, është korniza perfekte, por më mungon karakteri. Është ajo gjë që unë radhën e kaluar thash, jemi në një show dhe kjo gjë më mungon karakteri. Unë më pëlqen shumë dhe e vlerësoj njerëzit që evolojnë dhe mbajnë vath në vesh, siç kam dhe unë dy, dhe wow. Pres më shumë nga ti, javës tjetër, sepse kjo zhduket pas. Bravo, Viola, duket se ja dole të marrësh vëmendjen e juris. Tani, unë kisha një pyetje tjetër për ty. Sepse duke parë pak edhe mënyrën se si ke reaguar me rrjetet sociale, edhe njerëzit që kanë komentuar jashtëzakonisht shumë këtë Violën energjike, kam përshtypjen se unë zbulova pse ti je kështu sot, kaq serioze. Je ndikuar pak nga ato komentet e rrjeteve sociale? Njerëzit që më njohin kur kanë parë edhe mesazhet, edhe videoklipin, kanë thënë që Viol pse, Viol kështu. Por besoj se çdo nat, çdo person që më shef, do më njohin akoma edhe më shumë se si unë jam. Kush ka qenë komenti që ty të ka mërzitur pak më shumë se të tjerë? Jo, nuk më kanë mërzitur, thjesht më kanë bërë të qesh. Për shembull, cili koment ka bërë të qeshësh? Komenti ku i shet ti blem dhe ca ne. Fal. Ment. Po ku i shet me qëra fjala? Nuk e di se ku e ka dëgjuar ai qeshes, po ta premtoj që kur ti shes do të them, ose okay. Po i deshe ca, po ti jap ca leksione. Do të na zbulosh në vim. Faleminderit Viola. Faleminderit juve. Do të ulesh dhe ty. Neve do të shkëputemi për pak publicitet për të rikthyer sërish me pjesën e tretë të Star Star. You and I, we're always on the edge. We fight and make love at the same time. Would you break up just because I told you what I did last night? All the times you said you're sorry, but still I'm not sure if you told lies. But I don't care, it's all forgotten now. We're holy when we touch anyhow. Holy when we touch anyhow. Oh, give me a chance to make it right. Just let me touch you like the first time. E nisim me energji edhe këtë pjesë të tretë të Star Star me Vespinën, e cila na theu pak në mendje atë serialin e famshëm që nuk ka njerëz që nuk e njeh, Sex and the City. Bravo Vespina, duket se ja dole të realizosh një look të tillë.
Është presaj që po, por... Se ke zjedhë pikërisht se... Sex and the City? Po, dhe them se, atëherë jam Sex and the City viteve 2000, por parë që të theksoj se ku jam veshur, kështu që mos ngatrojnë shumicet, është që unë jam eftuar në një part që do bëhet një event të Pallati Brigadave, të cilët ekiper atje do kemi temën e viteve 2000 e Sex and the City. Prandaj unë zgjodha, domethënë, disa elemente nga filmi dhe vitet dhe e përshtata për 2021-shin që unë do shkoja te një festival. Sa duket edhe unë që kam mëftuar te kjo party, po? Meqense kemi bër pak një soj. Shohim gjykimin e vajzave. Të gjitha vajzat kam votuar, shohim një 2, shohim një 3, një 4, e nisim me këtë dyshin e Adës? Para se të nisim, duhet të komentoj vetëm diçka për të vërim në thojtë dhe kështu. Nuk duhet të me komentoj dikush që ka pikët minimumi, por duhet të me komentoj dikush që ka pikët maksimum për arsye që çfarë shef të mirë, te mua. Okej, po. Edhe ju nuk kam frik, thjesht kshybi, edhe ne nuk kemi pyetur se kush do na. Ata pse ka frik? Ka frik nga ty? Po, jo nga, po përderisa thotë që s'do nga dua të komentoj, nuk dua të konkretisht nuk dua të më kontosh. O zemër, je shumë e mirë, je ylson, të shkëlqen, por nuk dallova dot ai prezantuesja apo ke sjell diçka nga vitet 2000. Apo je kunata nuses në një dasëm, nuk po e marr vesh. Apo imatur. Atë që do të thon, kjo veshja nuk me jep fare asgjë nga vitet 2000. Atëherë u futet. Ato takat janë, nuk e di, domethënë 2021 janë. Nuk e sa për këtë për pjesën me që do ta komentoj më shumë edhe kështu. Sot 2021-shi, këto pjesën e straples kanë qenë në 2000. Po, për sot 2021 je okay. O, po të thash. Je okay, atere... në dasëm je okay. Po nuk e sjell një stil, një gjë që unë ndoshta nuk e di për vitet 2000. Nuk e Vespina nuk po shkon në dasëm, po shkon në një mbrëmje. Po shkoj në një mbrëmje, ndoshta më dia se do të shkoj në maturë. Nuk ishte mundsi të kërcente, po të shkoj. Ndoshta nuk dëgjuat në maturë. Ndoshta nuk dëgjuat pjesën e temës ose nuk keni vajt ndonjëherë te Pallati Brigadave që të shihni se si shkoj. Okej, më dëgjoj pas. Po kemi parë të lutem. Shumë atë kemi parë. Faleminderit. Nuk e di nëse e ke bërë minimaturën apo jo ose maturën, është njëjta gjë. Me minimaturën nuk do shkoja kur kështu. Okej. Okay. Që shkojtë studentët e tjerë të tregoj una. Okej, okay, gjithsesi vitet kanë avancuar edhe vajzat po guxojnë shumë ditën e minimaturës. Nuk ka fare ide, ajo është pjesa etike. Okay. O nuk do doja përpara cili... profesorit tim të shkoja kështu. Te okay, pak e nun është... që kam baruar dy fakultete nuk do shkoja përpara profesorit tim kështu. Unë po them atë çka unë kam parë gjithë këto vite që kam parë minimaturat, edhe kam parë shumë vajza dhe jemi lodhur me këtë ide, sepse të gjitha vajzat kanë këtë ide në fund e fund. Është gabim, disa gjëra dhe disa etika duhet të mbahen. Duhet të mbahen, nuk duhet, han, unë jam shumë njeriu që jam rritur jashtë shtetit, kam pjesën open mind të gjitha këto, por mendoj që disa gjëra duhet të mbahen, disa etikat, edhe jo të humbasen. Nuk e kam vesh unë, e kam vesh shumica. Që atëherë nuk duhet të përmendesh fare. Me fal, disa etikat mbahen. Po tha shumë faleminderit për gjykimin tuaj. Bëjmë dhe sfilatën e fundit. Patjetër. Niko, përshëndetje. Kemi një vajzë që duket se ka rëmbyer vëmendjen e të gjithëve sonte. Përshëndetje. Përshëndetje Niko. Mbase jo të time. Pse do thoni ju? Sa momente Vespina po fliste me vajzat, unë hyra dhe po kontrolloja Sex and the City, veshje të përshtatura në këtë tematikë që ka Vespina, dhe mua s'më duket fare Sex and the City. Mund ta komentoj këtë pjesën. Më thuaj. Atëherë, sepse shumë herë futesh te Sex and the City dhe kështu, edhe shikon shumë stil street style. Prandaj shumica e personave tek sezoni 6, Kerry Bracho ka qenë me një super fustan në një super event me rusin e saj. Nuk ishte pik lidhje me fustan të gjatë. Nëse futen në shikojmë filmin, do shikoni shumë momente që kanë fundet të gjata deri poshtë, janë saten, janë strapless. Okej, okay, nuk kanë këtë detaje. Është vetë. Filmi është 2010, nuk është 2000. 2000. Filmi është 2010, jo 2000. Jo 2000. Filmi është 2010. E viteve jo 2000. Po, filmi është 2010. Po, kam temën e viteve 2000. Sepse seriali është i viteve 2000, dhe mua nuk më kujton fare atë e viteve 2000. Mua më kujton më shumë sikur jemi në një konkurs
cila ka fustanin më të gjatë, mbase jashtë tematikës tënde, do me thënë si më duket më shumë si një veshje gala ose një veshje dasëm e ftuar, po, veshje too much. Po jam e ftuar e një part të Pallati Brikadave. Po nuk kujton Sex and the City. Po ka teme në Sex and the City, do hanë ka pjesën detaje se 2000, do hanë ka pjesën e strapless. Nëse do isha Vespina dhe do më linjin Sex and the City, do kisha sjell, nuk e di, do kisha sjell Dragua, do kisha... Ajo Carrie Bradshaw ka qenë një ikon për të gjithë, ka inspiruar Kupertina, revista ka inspiruar individ, njerëz për të sjell disi stilin Sex and the City. Vespina, pse nuk ke guxuar pak më shumë? Mendoj që kam guxuar goxha, edhe ditën që do shfaqet do postoj gjithë pjesën e fotografisë që unë jam inspiruar, që të kuptojnë të paktën ato që na shohin, se nga i kam marrë këtë ide që sot kam ardhur kështu. Po gjithsesi, Niko pikët, mua më duket shumë Pretty Woman. Julia Roberts, por... Kemi një ish për Despina. Por jë shumë edukuar, sëpse gjithë luku jotë pasqyrohet në sjellin tënde. Mua nuk më duket e drejtë kjo, Niko, të them pse, sëpse nuk është një luk për një është tani. Po është e drejta ime të vë... është drejta jote, por Despina... Edhe për unë të njëtën mendim kam, por gjithësi që nuk mendoj që jam për një, se jam munduar të sjell këtë gjë këtu, jam munduar të sjell pjesën e make-up-it që ka qenë në vitin e 2000, domethënë nuk përqendrimi im nuk është Sex and the City fix, por është 2000-shi Sex and the City dhe gjitha këto ta sjell të 2021-shi. Do pranoja nëse ju më falni, zoti Niko, një minutë ju lutem. Do pranoja nëse ju më vendosit një. Nëse unë kisha temën vetëm Sex and the City, po nuk kam Sex and the City, kam vitin e 2000. Dhe me detaje Sex and the City të Pallati Brikadave. Ok, atëhere, nëse këtë që përthua Glen, atëhere të vendos 4, dhe këtë që unë përthem, vendos 1, sepse kjo është vitet 90 për mua, për tematikën që ne të kemi dhënë dhe Sex and the City. Për këtë që përthua, pa tjetër është 4. Ok, cila është përfundimtarja? Një, për tematikën është 1. Miranda, si e gjykon ti? Vespina, kishte shumë stile të Sex and the City për të shkuar te Pallati Brigadave. Unë në vendin tënd do të kisha veshur. Po më falni, jeni më falni që do prej, më falni. Jeni shumë më fokusuar te pjesa Sex and the City, edhe keni humbur inspirimin, është inspirimi na Sex and the City. Janë detajet. Jo, është nga detajet. Mund të kishe veshur një fustan me shumë vir të madh mbrapa, siç e ke veshur. Se unë do marr tani Patricia Field dhe do t'i them si të duket. Tani më lër të ta them. Më falni. Unë them që pjesa Sex and the City më kujton, vetëm pjesa e këmbës mund të jetë seksi dhe asë një tjetër. Ati busit ka i të bukur, po prit pjesës kam baruar. Mund të kisha vendos një tutu post dhe një diçka në kok, një trëndafil, një diçka për të Pallati Brigadave, për Mirandën. E kupton? E kupta. Ka shumë gjëra Sex and the City për tu. Do mundohem. Dhe nga ty, pres më shumë akoma, si ti e si që të edhe më përpara, ke jetuar jashtë, jo përmbaj, e të tjera. Po je ka që sjellshme dhe ka që mirë, bashkoj me Nikon, dhe mos më mërzit. Një tre. Shumë, faleminderit. Roberto, duam të dim mendimin tënd absolutisht për këtë gjë. Hello Roberto, you're welcome to Albania. Thank you Despina. Despina, Sex and the City no, non c'è la City. Sex and the City jo, nuk e shoh këtu. Do të kërcejm pak me yjet, kërcim me yjet. Është shumë kuq, e veshëm se të Kiara nuk bën në një mbrëmje të parë. Të bësh këtë. Të pash në prova. Una bella stima di te. Ke një vetvlerësim shumë të mirë. Dhe ke studiuar a questa serata. Po nuk është tema e përshtatshme për këtë mbrëmje. Por je besueshme. Në fund të fundit je besueshme për mua, kështu që të jap një 3. Thank you for that. Një 3 për Despina. Mesatarja Despina më duket e mirë për sonte. Po. Të paktën ndoshta disa persona e kuptuan atë që dorat të sjellin. Ja, ato që nuk e kuptuan. Kush ishte komenti? Më thuaj kush ishte komenti që të mërziti më shumë sonte. Nuk të mërzitën vajzat apo juria? Jo, nuk duhet të futem tek kjo pjesë që më mërziten vajzat, nuk më mërziten. Kemi ardhur këtu për të përfaqësuar veten tënde. Unë do hën duke para ato dyshat edhe kështu më japin akoma më shumë forcë që unë të luftoj ato që herën tjetër më vendos më shumë. Si vlerëson natën sonte? Unë ndihem shumë mirë, edhe ndihem shumë
Jam gati, në hëmë pas kësaj të më t'ju marrë dhe juve të shkojmë të brigata. Okej. Okej. Më shumë duar të rukit e për cilin edhe dhe Spinën. Dyja të brigata të ndëjhi dhe unë me qëndë se me Niko Komanin veshim shumë prezantues këngëtare të në skena televizive, bëhet që në provë generale, çfarë do të veshi prezantusja nuk e vesh asnjë nga ne. Okej, dakord. Më falni po, se diem, kërkoj atë. Ti di në prova, në diën prova zemër, e di çfarë? Fustani do vishte sot Kiara? Jo, nuk e dija. A, më fal mua atëre. Nuk e dija. Më fal. Më falni mua, se unë nuk doja të ofendoja Kiarën ose të kërkoj. Faleminderit, më falni. Do të vazhdojmë. Jo, kjo ta fash vitet të shkurtë ty, po e di. Nuk e dija, më falni. Nuk është mirë. Nuk doja të. Ë, nuk është mirë. Faleminderit shumë Vespina, mund të ulesh tek vendi jot, sepse tani do të kthehemi sërish pas në kohë, do të kalojmë tek vitet 70. Kam përshtypjen se jeni të gjithë shumë kurioz të shihni se si do të sjellë vitet 70 Fatime Stojku, e ndjekim tani. Fatime, bravo, më pëlqeu shumë kjo performancë. Ishte jashtëzakonshme. Edhe jurin ton na e çove nga karriget. Ishim. Miranda, më pëlqen të shumë si po kërceje. Më pëlqen muzika, më pëlqen gjithë kjo gjë që nga ka sjell. Bravo Zonja Bakiu dhe Romina për këtë performancë aq të mrekullueshme. Jemi në vitet 70. Fatimja ka guxuar sonte shumë. Se zgjodhe pikërisht këto vite? Po më duket se më pëlqen vite 70 dhe janë trende, janë shumë elementë viteve 70 që 2021 i ka përqafuar shumë bukur dhe unë prandaj mendova që do ta sjell edhe kënga ishte cila është risia në look nga vitet 70 në vitin 2021. Vitet 70 shquhen për pantollonat cowboys, atëherë kanë qenë pak më të egzageruara, por unë jam inspiruar dhe i kam sill pak edhe në stilin tim dhe të përshtatura në 2021-in. Po ashtu dhe shamia që kam kombinuar sot jeshilja, ka qenë kjo nuancë pikërisht ka qenë ngjyra e viteve 70, po ashtu e kam kombinuar edhe me make-upin. Detaje tek xhaketa. Je kurioze të shohësh çfarë kanë vendosur vajzat, pikët vajza. Kristina, pse nuk e vendosur një 5? Dhe ke vendosur një 4 për shembull. Po dhe unë s'ma mbushi syrin tamam për 5, por që me vërtet ma solli atë të 70-s. Çfarë nuk të mbushi syrin? Cili detaj? Në base vetëm takat. Këtë shumë të drejtë. E di që je munduar, sepse më the që je munduar shumë t'i gjesh, por që është e vetë një gjithë që ta prish lukun. Edhe unë nëse do të gjeja takat të përstashme që ta sillja, po të njëjtin, do më thënë stilin atëheshme, po me modelin e 2021-it do t'i merja dhe do t'i ndruar në moment. E di, sepse dhe nuk gjen në Shqipëri nga të takat, por që... Qëse si shumë mirë. Jeshtë më mirë. Irisa? Bështes me ndimin e Kristinës për takat, në tërsi luku jotë më pëlqen shumë, edhe me kapi, shumë i veçantë, pjesa e syve si do mos. Por duke qënë se për mendimin tim je pak e një trajqme. Po pse ke vendosur tre? Po pra, arsyet po i tregoj, duke qënë se je pak e një trajqme, ke thyer pak me pjesën e shamis, por do doja të kishe edhe një aksesor dore, një çantë, ose ndoshta një kulet që ta thyente pak më shumë pjesën këtu. Po, ketë shumë të drejtë. Pjesën e shamisë unë harova dhe ta përmendja, e kam përshtatur edhe stilin sepse kanë qenë në njërin anë. Më pëlqen shumë pjesa e shamisë, edhe ngjyra gjithë. Për aksesorët unë jam tipi që nuk para i përdor shumë edhe duke qenë se thjesht inspiromi, duke marrë element, normalisht i kam përshtatur edhe me stilin tim. Po, më tërsi më pëlqen shumë. Aida, më fal. Flasi pak Aida se shoh që është mërzitur aty, e ulur. Flas dot. Kush diku tjetër. Çfarë ta? Pse? Pse? Një koment të vogël.
Yll. Pes me zemër, pse nuk do të komentosh? Unë giva, unë qatë flasë. Qëfar ka ndodhur? Po të zhjo e pa dve qa pikë është mora, qatë flasë. Jemë rëzitur prej pikëve? Qëfar problemi ka me pikët? Gëzohem, zbesoj. Kjarat lute. Pashtë me vajzat tjera. Jemë rëzitur me Nikon, me Mirandën, me Roberton, apo me vajzat? Jo, me vajzat s'ka ma zgjë absolutisht. Me kë e ke, specifikisht? Në diqka që mora guzimin dhe s'mora zgjë. Kaq. Mund ta komentosh më gjatë të lutem, që edhe publiku që po e shef tani ta kuptoj më mirë. Këtë situatë që t'ka mërzitur. Të lutem, Viola, ta dëgjojmë pak Aidën, të lutem. Aida, të na shpjegoj për publikun dhe për njerëzit që po na ndjekin. Unë guxova shumë, sepse nuk jam suar strafagante, e solla sot, e solla dhe radhën që shkoj, dhe sot nuk mora asgjë, sidomos sot që mora guximin, mora dysh. Në të vërtetë un pun jam një nga stilistët më ekstravagant në Shqipëri, në të vërtetë asnjë këngëtare je nuk do t'ja vishja këtë duke thënë kjo është ekstravagante. Mos e merr personale, ne këtu po mësojmë, nuk po të them. Po Niko, nuk e kam te ekstravagant, ja kam se mora dysh. Dysh mu më duk tepër pali, gjithsesi. Sa do të jepje vetes tënde sot? Po përderisa mora guximin paktën 3. Po po flasim nga dyshit e u mendova se do të jepje 4-5, po nga dysh. Jo, se nuk i kam marrë ndonjëherë, kështu që rrije qetë. Dua të të pyes fakta, Karine. Cila nga vajzat është votuar ose ka marrë një notë që se ka merituar fare, si pas jurisë? Kush ka gjitha vajzat? Sot për shumë. Nuk e di, unë kam parë vetëm dyshat e mi dhe jam fiksu vetëm aty. Asë gjë tjetër, nuk kam parë vajzat fare. Se unë vetëm unë kam marrë dysha. Shife mija, aty dhe shife. Edhe unë. Edhe unë. Edhe Spina. Edhe mora gjitha të një. Herën tjetër, më falj, të diskutoj një ditë shkatë lutem. Herën që kaloj, do të shikosh vetë në televizor, gjithë puntatën, të kemi vlerësuar dhe është disfavorizuar një gocë për këtë arsye, ajo nuk është sot. Sepse ajo, ka marrë personale, që ti pojë nësaj? Jo, nuk është personale, është që thua dyshat, arroje dyshat, thuaj falemdej për vlerësimin. Morë një. Gjithësi, më falim. Vetëm është moment i fatimës, vetëm një minut, je lutem. Vetëm një minut. Duhet të them vetëm diçka të vogël për pjesën e respektin ndaj që ka mund ndaj i fatime. Edhe duhet të kërkoj një falje publike. Sepse në episodin e radhës e kaluar edhe kam gjithë javën që unë e kam brenda meje. Duhet të kërkoj shumë falje sepse mendova lukun e saj javën e kaluar, se si do ta vishja unë me atë stilin, edhe jo se si. Kështu që të kërkoj një falje për këtë. Destina. Fatimes. Të lutem ta ndesh momentin e silatës. Fatimes. Përpara i mi. Hello. Kërcyem me Fatime, sot u kënaqem. Juria, do ta nisim me Miranda Dupin. Çfarë ka për të thënë për këtë look? Si isha ngritur deri më tani të kërceja, përveç performancës si kishe zgjedhur dhe ishte super wow, unë do doja pak më bel tek xhaketa. Më pëlqen stili që ke zgjedhur. Të kam thënë herën që kaloj, më jep një qetësi shpirtërore Fatime dhe ti sot nga mua je Kemi një 5 për Fatimen, komplimente. Roberto, komplimente. Ciao Fatima. Roberto, si e sheh këtë look? Çfarë ka diçka një risi për ty? Io mi sono chiesto perché sono venuto in Albania e tu mi hai dato una ragione venire in Albania. Complimenti per l'eleganza. Un pyes vetëm sepse kam ardhur në Shqipëri dhe ti më jep një arsye për të ardhur në Shqipëri. Komplimente për elegancën dhe për trukun që ke përdorur. Roberto un altra volta la domanda. Ma tu sei sicura di poter dar consigli di stile? È sicuro per questo lo stile. Sì. Per me c'hai stile, complimenti. Per me è stile. Dhe bon stile. Bravo. Nico. Tu hai Nico, nxire. Mund ta them çfarë dua? Po pak tjetër. Shumë pik hot për një look kaq të vakët, mendoj. Do të thuash pse? Atëherë, si fillim është vitet 70, kjo më kujton vitet 80. Vitet 70 është pak më bohemian. Do të them mund të ishe
pafund më e madhe pjesa e kampanave, se e kuptoj këtë pjesën e fes, sepse dhe unë isha radhën e kaluar që po të pyesja derisa lejohet, apo nuk jam totalisht i informuar mbi këtë gjë, po kampanët mund të ishin, pjesa e kampanave mund të ishe e pantallonave, po, mund të ishe më e gjerë, më ekzagjeruar, më ekstravagante. Shkëlqimi mund të ishe temin që nuk e pash nga askush, ose teminën askush nuk e përzgjodhi. Më pëlqen shkëlqimi, e kujton, por mund ta kishe sjellë teminën në një version më të madh në vitet 2021. Mua më kujton sot gjeta ti Kiara dy dasmoret e mia të preferuara, Fatima dhe Despinën, sepse Despina më duket thjesht më shumë në garë, Fatima është pak më. Tani nuk mund të shkojmë në dasëm me një kostum. Okay. Jo, në dasëm shqiptare jo. Absolutisht. Unë atëherë nuk e di nëse mbarove si koment. Jo, vetëm këtë që mendoj se Fatima në diferencë me Despinën është pak më e ndrojtur nga Vjera. Me lukun. Por unë e gjej që si kostum absolutisht mund të jetë për dasëm. Unë nuk e absolut, madje në dasma femrat më pëlqen më shumë me kostume se sa me fustane. Ti mendon që ky luk nuk përshtatet me temën? Nuk më kujton vitet 70. Është shumë e mirë, okay. Fatima, u mundua 100%. Atëherë kaq, gamë. Shumë faleminderit si fillim. E di, kam parë. Shumë ëmbël, shumë pozitiv. Faleminderit për te, domethënë të gjithë pjesës paraqitjes, kur flasim për vitet 70, të paktën ato çfarë unë nga kërkimet që unë kam bërë, patjetër që pantallonat cowboys ishin akoma më të ekzagjeruar dhe kishin fruta, por për mua, sepse unë gjithmonë, domethënë kur kam marrë që në fillim dhe sa kemi diskutuar, unë gjithmonë jam munduar të inspirohem dhe të përshtas pak edhe stilin tim personal. Të them të drejtë, më pëlqen të shikoj të dikush tjetër, të kun personalisht ato unë nuk do t'i vishja, edhe pse mund t'ishin trendi momentit. Sa i përket të minave, po e mendoja, por duke... Pa ti, sa të mendoj vitet 70, do të qënë në mendet e temina, tek shkëlqimi, dhe unë thash, do zjetë diçka që tjetë pak më in, dhe shkëlqimin besoj që është mjaftushëm. Niko, me sa e vjërson pa ti me sotë. Se dhe gjërat e para që shikojmë të alë, da janë për vitet e 10, ato gjërat dhe ajo i soli, pra ndaj, unë do të votoj, do votoj me dy pik, por, të lutem, dua të di radhës tjetër deri sa është kufiri jot, a do ta kalojmë apo do rrim vetëm këtu duke ndryshuar ngjyrat? Pra do kalojmë një çik më ekstra luke apo this is it? Fatime, ja, shumë faleminderit. Ky dysh ishte si duket Niko, i drejt për ty? Si duket Niko ja ka kapur me mua me dysh. Po më duket se do e bëjmë, do t'i mbledhim në fund se shumë. Në total si të duken komentet? Unë gjithmonë i kam vlerësuar vajzat, kam marrë, besoj që duhet kënë marrë ndo një gjë dhe nga unë, kështu që shumë nga të këndshme. Faleminderit shumë Fatime, se tani do të ndalemi tek vajza e fundit, konkurentja e fundit për sot, më në fund të erdhi rada. Do të shkojmë pas në vitet 1920, ku Amerika pati një boom kulturor dhe ekonomik. Charles Stone ishte një kërcim që duket se shkonte edhe me modën e asaj kohë. Do të shohim se si do e sjelli Kristina Jon vitet 1920 në Style Star. Kristinën, e cila performoi ashtu siç i ka hije. Po prisja radhën, sepse isha e fundit edhe doja të isha para. Kështu jam mërzitur me ju. Tanaj mërzite? Po, u mërzita. Tani na tregu pak për lukun tënd. Un jam te vitet 1920, edhe jam përmbuzuar nga një film që e dua shumë, The Great Gatsby. Kam marr disa detaje nga filmi dhe nga vitet 1920 normalisht dhe kam sjell diçka që mund ta vishin edhe në vitin 2021.
Kam marr perlat, pjesën e puplave, puplat e koka. A mendon se meriton 5 pikë sonte nga vajzat? Pse jo? Shohim bashkë. Jola, pse gjithmonë je tek njerëzit që vendos më pak pikë? Kse 3 për Kristinën? Duke njohur Kristinën edhe personalisht, pres shumë e më shumë. Edhe 3 është për ta motivuar akoma më shumë. Thank you. Edhe vetëm se Kristina e di. Ecim me sfidatën për para juris. Okay. Hello. Juria, si e komenton sonte lukun e Kristinës? Great Gatsby, një film ikon. Me njerëz të veshur bukur, me stil ikonik. Se më shef ashtu, Niko? Presim radhën, presim emrin. Kristina, pra, është vajza që na ka impresionuar sonte me lukun e saj. Apo nuk është kështu? Kë ka impresionuar? Neve. Kjarë, no, kjarë, e pra, neve shumës. Niko, atër, si të duke të duke? Mua ma mungojnë ngo gja elemente, të cilat janë aksesorët. Dodoja edhe më shumë aksesore, pra më mungon si fillim më pëlqen make-upi pa fund, bravo, sepse ke sjell fix detajet e make-upit që duhen, por duhet kapemi vetëm për atë, por të theksojmë dhe gjithë lukun. Dodoja të ishin gjëra, të kishe përdorur tantellën, të kishe përdorur pak më shumë pjesën e gjatësisë, të ishe pak më e shkurtër. E shikoj që ke përdorur atë pjesën e nga ana, e ke pak ndryshe nga gjithë fustanin, por nuk është se. Do me thënë, është një fustan shumë i bukur, do t'i hisha ja pjesën e vatës te dhe t'a bëja një qikë më të shkurtër, më t'a visha një gocë në vitet 2000, por nuk më kujton vitet 20. Vitet 20 më kujton 20. Pjesa jote e kokës, dorezat dhe çanta. Në total, Niko? Në total... E kam gati dhe po e jam. Për e zemrë ngorë. Një dysh për Kristinën nga Niko. Miranda, Kristina, flokët dy t'i kishe bërë wave, valdeti, sepse që aty fillon Gatsby style. U mundova ta bëja, po më shkëput. Për shembull, ja Niko, këtë pradën, këtë balluken, mund t'a qyem në një flokë të shkurtër Gatsby style, duke vendosur një aksesor me një pënd jo kaj të varfër, e ke shumë të varfër pjesën me kokë, përveç make-upit. Por në 2021 nuk e vëmë njëri këtë gjën këtu. Me sa kam parë unë edhe prandaj nuk doja ta sill. Do ti përshtatesh, e vendosin kur ka tematik Gatsby style e vendosin. Po pendën e vendosim? Po, edhe pendën e vendosim dhe tani po t'ja tregoj se si çanta më pëlqen, dorezat më pëlqen, këpucës më pëlqen, fustani nuk është jo i duri, por mund të kishte dhe ai një diçka akoma më tepër nga kaq. Është pak i vakët si stil, por mua më pëlqeu grinda e Kristinës në kohën që erdhi në performancë. Në total si të duk si look? Në total Kristina me shumë dashuri. Presim një notë më një dysh. Mos qaj se. Ti mos qeshti. Me kë e kisha? Me kë e kisha? Me Aidën. Me Aidën? Aida qeshe më në fundë. Po mësova me dysha, të në marë që të qesh. Që të bërë? E pra, Kristina e ka për të parë. E shikon Aida që dysha nuk ishin vetëm për ty. Ma ka dhe ndër tjetër. Roberto? Ciao Cristina, io ti dico la verità. Cristina, të them të vërtetën. Hai avuto un bellissimo tema, Greg Gatsby, però io non vedo. Kisha një temë shumë të bukur, por nuk është Armanin të ty. Mund të bëje shumë, mund të frymëzohesh me stilin e stilistëve të mëdhenj. Dhe ishte shumë e lehtë sipas mendimit tim. Nuk duhej patjetër të bëj diçka ekstravagante apo të tepërojë. Sigurisht. Per me non so Io non vedo la moda. Per mendimin tim unë nuk e shoh modën të këtij look. E shoh make-upin shumë mirë, performancën e mirë. Por nuk shoh modën, ne këtu kërkojmë modën. Kështu që prej meje ke një dysh. Edhe nga Roberto kemi një dysh, Kristina e ja këtu pranë meje. Mua më pëlqeve sot. Faleminderit. Nuk e di pse juris nuk i pëlqeve dhe aq për sa i përket edhe pikëve. Presin më shumë nga mua. Presin më shumë nga ty. Po ti pret më shumë nga vetja jote në këtë Normal kompeticion? Normal që po. Çfarë mendojnë që shkoj keq sonte? Mbase duheshin më shumë detaje siç e than. Por që nuk doja ta rëndoja shumë veten, sepse në 2021-shin, sepse doja ta përshtasja, nuk vendosin shumë perla ose këtë dion. Prandaj, doja ti bashkoja të dyja. Por që it's okay. U mërzite? Ja. Fare. Unë nuk mërzitem. Me shumë duart rokitje përcjellim edhe Kristinën.
Sepse tani është momenti që do të gëzohet një vajzë dhe do të mërziten tre të tjera. Ndaj mirë këtë momentin e fituesës së mbrëmjes, por përpara se të shohim se cila do të jetë vajza që do të rrëmbejë një udhëtim në Milano me Roberton, duhet të shohim tabelën e pikëve. Fituesja e natës së tretë të Style Star është 4 pikë. Engji, komplimente. Faleminderit. Duar trokitje vajza për Engjin. Bravo, bravo, bravo Engji. Të lumt. Audrey Hepburn jon duket se na ka nderuar sonte këtu. Në fakt dua të them diçka, më radh para ju falenderoj gjithë për pikët. Kur isha në shtëpi dhe kisha ideuar lukun, mendova që me këtë personazh do ta le para. E kisha shumë sigurt. Kur erdha sot këtu dhe pashë këta vajza sa të bukura ishin bërë, fillova pak të ndihesha që okay, nuk të dalun e para prap. Mund të jem në një renditje të mirë, por jo e para, kështu që u surprizova tani. Kam përshtypjen që të ndihmoj dhe Maçoku se na kënaqim me të drejtën. Kështu që herën tjetër do mendoj diçka tjetër. Bravo Engji, Roberto, dua të rikujtojmë edhe një herë se çfarë ofrove në fillim të spektaklit për fituesin e mbrëmjes së sotme. Engji ti aspetta Milano. Engji të pres në Milano, siç të premtove, dhe do të zbavitemi shumë, do të kaloj një ditë si blogger influencer, do bëjmë fotografi, do të çoj për drek me kolegët e mi, do të frymëzoj dhe do bëjmë edhe pak shopping. Bravo, ju duhet të kitë shumë më madh për Engjin. Engji, unë dua të komplimentoj sepse është momenti yt, kështu që a duam një sfilat për teje, por pa Maçoku në radhë. Të radhë pa Maçoku. Enzi Pateri, fituesja mbrëmjes së tretë të Star Star. Faleminderit Engji, e meriton. Faleminderit. Po duar trokas kështu sepse është një moment që ti ishte për mua nuk do doja që ti ishte fare prezant. E ndjej njësoj si ju emocionin realisht për sa i përket vajzave që mund të largohen nga gara e Style Star. Do të shohim, siç na e do dhe formula, tre vajzat më pak të votuara të kësaj mbrëmje, kështu që unë dua të shoh më një herë tabelën e pikëve për të kuptuar se cilat janë këto tre vajza që janë votuar më pak si nga vajzat si nga juria. Lorela, e cila u vetë skualifikua nga gara, nuk do të quhet, prandaj edhe është në vendin e fundit fare. E nisim me Kristinën e teta, Violën me 2.9 mesataren, Aida 2.7. Vajza, unë juftoj që të vini pranë meje. Pavarësisht se ju jeni më pak të votuara të kësaj jave, unë doja që kishim një duartrokitje të madhe për gjithë veshjen që keni realizuar, për performancën që na sollët në skenë, për mundimin tuaj, sepse tek e fundit jeni munduar. Doja t'ju pyesja shkurtimisht, çfarë shkoi keq sipas jush? Që u renditët ndër pozicionet e fundit të Style Star. Nisim me Kristinën. I don't know. Nga gjitha ato që më thanë, me sa duke thjesht më mungonin aksesorët edhe t'ishte fustanin pak i shkurtër, ka ishë mora vesh. Viola? Për mua ka rëndësi që nga nata e parë deri më sot Joria i ka rritur pikët për mua. Kurse vajzat vetëm i kanë ulur, edhe unë mendoj se është gjë personale. Aida. Zgjë, kalova shumë mirë. Do vlas asgjë tjetër. Sa sot kam mbyllur goje. Aida, ti mendon se do të largohesh nga kjo garë, të shoh shumë të pozitur? Jo. Sepse unë e di që s'do largohem, kam shumë besim që s'largohem. Dlargo. Po largova, do largohem, s'kam çfarë. Po ashtu sikur se kemi shpjeguar në formulën e Style Star, njëra nga vajzat
mund të shpëtohet nga konkurentet e tjera. Ndaj është momenti të ndalemi tek vajzat tona konkurente, të cilat secila do të shkruaj nga një emër tek ylli përkatës. Vajza, kështu realisht na keni bërë shumë të vështirë, po na e vështirësoni akoma dhe më shumë këtë garë, pasi kemi tre vajza që kanë vendosur të shpëtojnë Kristinën dhe tre vajzat e tjera që kanë vendosur të shpëtojnë Aidën. Si do ja bëjmë sonte? Unë po i drejtohem juris, se është i moment shumë, shumë i vështirë kjo. Nuk kam shumë të vështirë, rini u i kjo. Do doja që ju, me qënë se vajzat nuk po bjen dakord, ta mernit për si për këtë vendim. Për të qënë aty. Për të vazhduar të konkuroj në garën e Style Star. Ju lutem, shkruani emrin e vajzës që doni të shpëtoni. Keni disa sekonda kohë për të vendosur se cila do t'jetë vajza që do të vazhdoj garën në Style Star. Një nga një, pa koment, vetëm emrin e vajzës që doni të shpëtoni. Roberto. Aida, një vot. Miranda. Kristina. Niko, homo Niko, do duhet akoma më shumë kohë? Jo, po, kam të njëjtat pikë si tek njëra si tek tjetra, se prandaj po shikoja, po më duket pak jo fair, sepse Kristina është hera parë këtu edhe nuk rada shpëtoja. Kristina, duket se ti e shpëtuara e vajzave me ndihmën e juris. Komplimente, duartëgjitje për Kristinën e cila vazhdon garën e Style Star. Thank you. Juria, duhet të vendos se cila nga dy vajzat, Viola apo Aida, do të vazhdoj garën në Style Star? Se jam më e guximshme këtu, dhe dua Violën që të vazhdoj, sepse është më e guximshme. Miranda, unë shpëtoj Violën, për arsye sepse është e guximshme, ka energji, ka shumë për të dhënë, jo në të kundërt Aida nuk ka për të dhënë, por disfavorizohet edhe nga mënyra, se këtu do të ketë me qindra style, ajo do të nga babai do të ketë problem. Faleminderit, faleminderit Miranda, pja Viola është vajza që ti ke vendosur të shpëtosh. Roberto. Thank you. Jo salvo. Viola shpëton automatikisht, më duhet ta them edhe këtë përpara se të vlerësoj dhe Roberto, ke dy vota që vendosin që ti do të vazhdosh të qëndrosh në programin Style Star. Një duart rrugitje për Violën. Me gjitha të shojmë dhe Roberto, në themë. Pa tjetër. Roberto. E jo, questo punto, è inutile il mio voto. Nuk të pikë, vota ime është kotë, por... A me vjaqënë tutti e dy, veramente më përqenë të dyja. Però, secondo me... është shumë e vështirë, por se pas meja... Per me, ragazzi, io rimango coerente. Dhe të qëndroj, dhe të qëndroj votës të rrëtanish. Vota e drejtë shkone dhe për Violën. Viola, vazhdojnë të konkurosh në Star Star. Një duart rukitje shumë e madhe për Violën. Faleminderit. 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 Aida? Po, do i kun, e mora vesh. Do ma apësh pak dorën? Pa tjetër, të dyja po deshe. Aida, më vjen me të vërtet shumë shumë keq që ti do të largohesh përfundimisht nga kjo garë. Ka gjë, ishte një rrugtim tepër i bukur, i dua gjithve, edhe gocave, dhe fitof më mira. Si e ke përjetuar këtë eksperiencë? Super. Një moment që ti e kujton që... Gjitha. Një moment shumë të bukur që e kujton nga kjo eksperiencë që të mbushën sytë me lotë? Është qenë fillimi, të më thënë kur kam hyrë dhe kaq. Më vjen realisht shumë shumë keq sepse ke qenë një vajzë që i ka dhënë shumë këtij spektakli dhe për këtë dua një duart rrokitje shumë të madhe. Bravo Aida, ke qenë një vajzë që gjatë gjithë kohës ke dhënë mendimin tënd të sinqert në këtë spektakël, ke krijuar grupin tënd të fansave që kanë shkruar pafund në rrjetet sociale. Mezi presim komentet e Aidës, mezi presim veshjet e Aidës dhe jam e sigurt që rrugtimi jot në televizion në këto momente ka vetëm fillimin e ti. Faleminderit shumë Aida, faleminderit që ishe pjesë e këtij spektakli, faleminderit vajza, e mbyllim të natë të mrekullueshme.
Me shumë duar trugitje për Collom edhe Aidën, e cila ishte eliminuara e mbrëmjes së sotme. Komplimente Engji, e cila ishte fituese e mbrëmjes së sotme. Komplimente vajza, na dhuruat një energji të madhe këtu në skenën e Star Star. Faleminderit shumë Juris, Roberto dhe Roza që erdhi për herë të parë në Shqipëri, vetëm për të ngjitur në skenën e Star Star. Kështu me shumë energji e mbyllim dhe këtë puntatë të Star Star. Sigurisht që do të shihemi sërish të premten tjetër me tjetër temë, me tjera performanca, me tjera muzika dhe me njerëz të veshur bukur. Deri atëherë, bashkë mirupafshim.